shëdrenicën tërsa vjet dhe mitrovicën tërsa vjet. Kosovë Show, Millennium Resort, qendra me modhe rekreative, Neferizaj për fëmijët tuaj, Cima, Construction, Golden Eagle, Aida dhe Foma, atje sonte, e djele, sot një javë i kemi në Kosovë zgjedhjet, dhe ne si staff i këti emisioni nuk kemi qarë po mund me zgjedhjet, sepse populli dol me ditë kush ka me qeverisë për 4 vjetë të ashme, nëse e qojnë din fund mandatit. Për me full sonte ma shumë e kemi kryetarin e nisës për Kosovë, Zoti Fatmir Limaj, që sonte na vjen në emisionin tonë në Kosovë Show. A thash mirë? Thash dhe se e qojnë dhe në fund. Falim njerën publik. Publiku po të dënë. Publi po të dënë. Ta shohme me... Sot një javë. Shohme me të një bajtë. E di që energji ki bëllë, po edhe i lullë bëllë, për shohët se nuk po lëni venë pashku. Ata japë energji për fillim. Allah si shpish punë. Nuk i shpish punë, shpije vendore, Suarekës. Oshtë nga una juja ne nga Suareka. Një kompani e fuqishme shqiptare e cila prodhën pije dhe shet në kretë ruzën toksor dhe nga gjdo shqitje ndonë një bugjet për disa familje që ka nevoj jam dhe tonë shpijet me një fjallë. Zoti Limaj, a më thë Zoti Limaj, a Fatmir, a qështë po këtë qefë? Si ta dhe zemra. Si ta dhe zemra. I deshte me thoi që edhe si familje, si djemi në kongjës që shtu punëtore ta njerës, që e bënë këtë punë. Edhe, ja ka qëllu me këtë pije? Absolut. Në kanë bënë dherë me këtë pije si pishim dhe të huja, këtu dhe pijim tonën ma mirë. Gëzuar, mirë se erdhe. Mirë se qëtë në gëzuar. Falem derit. O, po eftari? Po mdo këtë që po. Me Ramazan nuk je, po mdo këtë. Jo, pës jam që më një një vetë, po më pjëtë një ratë. Për tjela me Ramazan të nuk je. Qërën, e kom pjëtë një hoqë, ta nuk është fort më rëndësi me bo mirë. Më rëndësi është më koni mirë. Me në gjënu, mirë është për kurës mundësh. Jo, valo, e mirë është me në gjënu. Lekë të tjera të janë veç për mi bo nga erat vetë. Po veç, po shkryjë ka në Koran që ajtë që i banë 80 km në ditë, pjo falka. Jo, në qithë fazë i banë 800, po mdogët. Kështu që, jo, a? Të e nërësitime që... Jemi një javë fix, sot një javë populli i Kosovës vendosë kush me qeverisë për 4 vjetë të ashtë, bëju thashë në stacionin dhe i në fund, mandatin. I në botë dy bloqe, po thojnë krahi luftës dhe bloku i tjetër, dhe kemë me disatë vogla. Qështë peshe këtë bashkim dhe këtë dy koalicione dhe këtë fillim të fëshatës që gati thashë më veç të dhe përfundoj? Po mene që këtu janë, thashë, zgjedhjet e pa zakonta, të pa njura dhere me tani në Kosovë. Zakonisht në Kosovë
koalicionin bo pas zgjedhjeve, s'ka pas koalicionin tjetër pas zgjedhjeve. Sot është ofertën dy bllokët më aja. Dhe kjo të vërzgjedhje të që që pëndodhin për rëtëpar në Kosovë, të koalicione për asë gjedore, po më mërë me në qënë si rezultat i dopsimit të partive të maja, për asë gjithash. Dhe kjo është një karësyë të kërësurë pëse kemi një rështim të këtyre dy bloqeve. Sepse ne jemi shumë po koalicione për asë gjedore. Dhe ne jemi atë ku kemi qarë, si parti politike, në vazhdojnë e opcionin e vizionin tonë. Kemi promovuar një kryeministër që disa vite, si kandidat tonën, dhe tani më është një hap afër realizimit e planit tonë, që si opozitë që kemi pasë. Një këtë ozën kam thonë vazhdimisht që në Kosovë duhet të jetë kryeministi, duhet të jetë e opozitës, dhe sa e përket ne si njështë, jemi duke realizuar objektivit. Mirë, keni bërë koalicion me partinë që e keni bashkëthemelu dikur me shokët e luftës. Pas një kohë, keni bërë një shkutje për jasaj partijë, dhe tash një këthy prapë një koalicion para zgjedhor. Qështë po të do këtë tash kë bashkimi para zgjedhor me partijë që dikur e keni themelu vetë? Apo ta këthem pak një farë kujtese? Ne, si që tash, koalicioni ka arë në momentet e fundit si reagim i rështimeve të reja, dhe ne jemi tri parti politike, si cila ka identitetin e vetë, profilin e vetë, prioritetet e veta, vizionin e vetë në qeverisje. Ju e dinë që ne kemi pasi koalicion njësë më dhe alianca tashë një vete gjysë, me thonë që në koalicioni parë serios për asë gjëdo. Që është po publik? Po. Atëherë kemi planifikuar që do të shkojmë të zgjedhjeve së bashku. Zhvillime që tashë në fund kanë dozë, ato që e përmenda ma herët, i ka imponuar kërimin ose rështimin e tyre dë bloqëve dhe ne nuk ka bashkuar dhe nëse më thjesht koalicionin tonë ku bashkuar dhe sot e një koalicion me gjërë, po partit vazhdojnë të jenë me identitet të jyre, me profilin e vetë politikë. Mije, du më këthi pak para shpallës zgjedhjeve. E zhut qeverin ju realisht me 6 deputet nismës, e zhut për me shku në zgjedhje parakoshme, sepse e lëm një mocion të kryeministrit, nuk kishin votat, ju i kishit për mërzu dhe u zhut. U zhut realisht qeveria Isa Mustafa. Në rast se fiton tash ky blok zgjedhjet, a ka mundësi prapë me rindekën më shku mas zgjedhjeve? A o bokje matematikë njerë? Jo, ne presim që do t'ishte mirë që njërën nga këtu do t'ishte mirë që njërën nga këtu bloqët e fitojnë zgjedhjet, do t'a fitojnë njërën nga to, për një zgjedhjet e cilat blokët jetë duhet t'jetë opozit, për të pasin e opozit edhe të fuqishme, edhe si opozit që korrigjon dhe ndihmon qeverisjen vend. Unë presë që kjo koalicion të ketë votat jam mjaftueshme për të ndërtuar qeverinë. Arsyet janë dyra, nëse marrëm zgjedhjet e kaluara me rezultatin e të kaluarës, nga sondazhet që bëjshuam sot, del që kjo koalicion dhe të ketë votat mjaftueshme për të qeverisur me vendin. Kthejmë tashti të fushata, të ilom këtu kalkulimit të maheshme, rëzimin, koalicionet, dalim të konkretisht të këpërëntimit. Plan programi i partisë tonë, për shambull, nisme për Kosovën, ku në ka target? E kemi po, keni bo një plan për vetëpërcim, keni dhonë fuqit të madhe bujësis në vend, keni orientu një bëgjet të fuqishën për bujësin, edhe për planin e vetëpërcimit. Janë, shpejtim këto, kanë dalë loj premtimesh për parë në Kosovë. Ne jemi një partijet cila nuk kemi dhonë premtime herë në kaluar. Kemi kërkuar votën e besimit, po kemi thonë, ne e kemi obligim me punu për vendin, do të punu për asadim e mundimi. Tani kanë arë një moment ku duke parë që partit në të kalurën kanë premtuar vendet me mija, qindra mija vendet punës, kanë bërë premtime tata, kanë bërë premtime abstrakte. Për 4 vitën kanë punuar me ekspertët që të dhe kanë hëllumtuar, jemi takuar me loj shtresit njërzve në vendin tonë. Kanë marë parametra dhe analizat e ekonomisë vendit tonë, mundësive të vendit tonë, nevojat e vendit tonë, dhe kemi ndërtuar një program konkret me disa prioritete. Prioritet kryesor është punësimi. Punësimi, po si mardit e punësimi. Se të janë sektorë që hapin perspektivë dhe mundësi për punësim. Nga këto, duke i parë kretë këto, kemi nëzirë një paketë ashtiqyutës sociale. E kemi një paketë sociale, që s'ka pas asë njerë dhe asë njerë nga partit politike nuk ka paketë sociale.
ka politika sociale, për një paket të fokusimit dhe për dhe me zgjidhë problemin nuk ka. Ju si që dini, kemi danë me një qëndrim dhe një prioritet toni që do të miremi vazhdimisht, nesër me nismin qeveri, është përfundimisht Kosovë nuk banë me mbet asë një familje pa pas një njëri të punësuar. Që të më thonë, kështë të me qenë një punë shumë madhe. Po që të më thonë, për para njerëzit kanë thonë qindra mira vetët punës, pa e zbërtuj, pa e bo analizën, kushen ata njerëz në Kosovë që jenë pa punë, kushen ato nevoja që ka Kosova, nga një ullëmtim i thjesht, me pamë në statistikat e venditor, del që në Kosovë, ata të regjistruar që marrin ndihmë sociale, në për komunat e Kosovës, janë 25.000 familje në Kosovë të cëtë nuk kanë asë një njerit punësuar dhe marrin ndihmë sociale. Që i bje 25.000 vetë me punësu. 25.000 vetë i bje me punësu, e ata 25.000 vetë i kanë 107.000 antarë në familjet e tyre. Sigurisht. Edhe këtu dikun duhet fillohet me ndalë pabarazin që onë këtë vend. Pabarazin më të malë se në Kosovë nuk ka, se sa një familje që ka një burë, ose një grua, një vajzë, ose një djallë që është i atë me punu. Ka dëshirë me punu dhe nuk ka mundësi me punu. Nuk ka pabarazin më të malë. Dhe shteti duhet më spari të jepë mundësin pikrishtyre familjeve të cilat kanë betur pa kujdesin e shtetit, ose të injëruar totalisht nga shtetit. Këta janë të regjistruar dhe ne planifikojnë të filloj me ta, me zbut pabarazin në Shëshin Kosovare, me dhe mundësi familjeve, me dhe mundësi njerëzve që për mes i punësimit, ndalë nga dalë, ta kryojmë një shtesë mes me cilat Kosovë endë nuk eksiston, dhe duke fut njerëz në punë, lirohen fundet e sociale. Dhe ato fundet sociale që lirohen, sepse ka dhe familje, ka familje që për shumë duhet me marrë ndihme sociale, sepse jenë pa asë për punë, jenë smurë, jenë të moshuar, dhe më thënë ta njerëz, edhe me dhe punë së punë me punu, nuk e në tafër, dhe që ka me votash? Aj me 75 herë, nuk mërë me mojtë familje. Në qofë se të aftit për punë, të gatshmit për punë, i punësojmë, neve në lirohen funde sociale, dhe vim një moment ku muna me rritë ndime sociale për ata që së mundën, dhe kështu paka shumë të kryohet një pak minimale, ose një ndim minimale e diniteqme për me mujtë familja që merë ndim sociale me kalu muajnë, dhe këtate tjere të cilët janë të ofë për punë dhe shkojnë e për shaltera komunale për të marrë ndime sociale, t'ju ofrohet mundësia që përmes djerësës veta ta marrë një rogë diniteqme me një punë të diniteqme. Dhe më thonë, këtu do të fillojnë. Ta shtërë të tyta, si bëhat kjo? Si bëhat? Po. Që qëllin, si zakonisht përmtohet, po si vjetë dhe të realizimi. Për marrë më shamën Prishtinë. Prishtinë janë dykun 100 biznisët mes me të voglat e cilat kishën me pas nevoj për një vend punë. Shteti duhet të ullet me një biznis dhe të bëjnë një kontratë. Ne do t'i ofrojmë kontratë... Shteti më ullë me bëmë me kontratë biznisit. Ne do t'i ullet me do t'i ofrojmë një kontratë biznisit, një ofertë. Oferta jo nështë kjo. Nëse ju e merë një këtë njeri nga enti social në Prishtinë, i cilë është i gatshëm, i cilë do me punu, i cilë është i gatshëm për punë, dhe nëse ju në merë një punëtor në Prishtinë, si biznis, e punësoni, shteti është i gatshëm për një vetë me apagu pagën biznisit. Pagën e punëtorit? Vitin e parë, shteti apagun pagën e punëtorit. Me kushtë që kontrata më lidhë për 3 vjetë. 2 vjetë e tjera, biznisi me pagu punëtorin dhe s'ka të drejt me largun ka puna. Kjartë? Po. Në qëfë se punëtori jo në është i pa aftë, në kuptimi profesional, sepse këto e kemi problemi ne. Ne kemi problem, kemi shumë njërës pa punë, po fuqi punëtore profesionale kemi pak për tregës. Ta vërtet. Dhe tash, aj burë, aj grue, e cila shteti për një vit e pagua në rogën, ka kotë mjaftushme në biznisi ku futën punë me mësu zanate. Dhe kjo nuk e rëndën biznisin. Për një vit pagjes që banë shteti, një farmyrë është një lej shkolle profesionale, praktike, që dy vite tjera, aj që ka ndërmen me punu, e mësën qatë zanat dhe për dy vite punë dhënë si ti, biznisi vogël, ja sheharin, të më thënë e shesit nevëshme. Edhe tash, në qofë se Prishtinë janë 100 biznisi që janë të gashë me bënë një gjatë tilë, unë besoj janë, në qofë se shteti futët atje, me atë rogën që thash dhe një kontratës bashku me biznisi. E dyta, shteti kur shërë atje që e biznis, e ka marrë dhe po përpichet me avë vendet reja, pasen vjen dim tjetër. Pasen vjen grantë tjera që ndimon atë biznis për me hapë dhe vendet të reja të punë. Sigurisht, mirë.
Logaritë për shkakun 100 janë në Prishtinë, 200 janë në Frizaj, 150 janë. Po nuk është firmuar 25000 vet, nëse janë 25000 vet, nuk është firmuar. Unë mendoj që kjo program. Është për një vit apo për një mandat? Jo, unë mendoj që jo kjo për një mandat. Unë mendoj që për 2 vite të ardhshme, ne këta 25000 njerëz mundemi afrosi si të ngani punë. Po nga 25000, mos prit 25000 njerëz, ndoshta nuk janë të aftë me punu, sepse ka shumë që thash, ka familje që njerëz morën ndihmë sociale, po janë të aftë me punu. Po nëse hipotetikisht themi në Prishtinë janë 600 familje që marrin ndihmë sociale, sigurisht besoj që 400 familje nga ato 600 kanë një antar familje që kanë gatshëm për punë. Kanë sigurisht gatshëm. Kështu që ky projekt me një fokus, me një mekanizëm me dorën e shtetit. Shkon që e mbikëqyr, sigurisht. Shkon brenda 2 vite mund të realizohet dhe ne mund të kemi vërtet familje njerëz punë dhe në Kosovë më nuk do të ketë asnjë familje pa pas një antar. Ti je modestonte se zakonisht të tjerët i përmendeshin ka 200000 vendat punës. Ja thëshim për një vjet që i bikim marrë Pekinës me një punë këtu. Ja, se na s'kishim. Ne ashtu nuk mund, se unë mendoj që ka koha që njerëzit më fol me shifra konkrete dhe pritjet e qytetarëve më pas pritje reale, jo ashtu futuriste Mirë, e abstrakte. A ka mundësi burrë në këtë vend me bëu për shembull që nëse liberalizohet vendi, ky rini mos me kthyr vetëm diasporën, vetëm gjermanin, zvizën, Evropën, por me pas një punësim këtu që liberalizimi thjesht me që janë vishë levizje e lirë, po ju qëllim për punësim atje. Sepse realisht nuk lejohet. Qarkullimi dhe levizje në njerëz e ne nuk mundem me ndalë dhe do të vazhdojmë. Dhe duhet më bëja. Po arsyja, që është je... Më falë, po thamë mësme po këta levizje në lirë punë. Që që në shpetim, kërkesa për një jetë më të mirë është kërkesë legjitime dhe normale se si të njeri. Ambicë normale. Dhe ajo është zgjidhje individuale. Aja që ka duhet kjo shtetë me ba, ne nuk u zënë asë një djalë, asë një vajtë me në largu me thonë, po shkoj, sepse asë minimumin e egzistencës po mujë me siguru shtetin të. Nëse vjen një moment kër një djalë i vajtë zhjurën të thëtë, po shkoj, se 300 euro janë pak për mu, po du më shumë, të së në nalëm ne. Po dëtyra shtetit është, të pakten me adho mundësin e minimumit, me pas mundësin e minimumit e egzistencës, dhe këtu e në dy shtetën e ndryshme. Aja që ka ne po themi sot, është me hapë vendet të rejtë punës, me kisë anta që e ka Kosova me asiguru minimumin e një pagën minimalit të gjithë njëri që është i aftë, është i gatshme dhe dënë me punu. Shkojmë të bujësia, shkojmë të bujësia. Qka për bujësin konkretisht? Sepse bujësia në vendin tonë është ndoshtë të qilësi i egzistencës të këti veni. Edhe këto është e përsëri në zamër atje lartë është punësimi. Dere me tani, shërni ka, qëtë janë potencial të këti veni dhe ne me qka mund të ecim? Ka shumë drejtime ekonomike që Kosova është shumë rapa. Ne nuk mundam me ndërtu automjete, kompjutera, këto është shku kanë hecat. Sigurisht. Aja që Kosova urgentisht mund bëj dhe të tazbut pa punësin, të arritë bugjetin e vetë, mjeshenin të qytetarët është investimet fuqishme në sektorin e bujësis. Jam me qitra prodhime të konsumit për gjithë shumë të netë, cilat importohen. Nuk kemi asë një konsum, asë një prodhime bujësor që prodhohet sot në Kosovë, e që i plëtsën nevojët e qytetarët Kosovës, të regu në Kosovës. Që të tëtë, mundësi të unë e në të mëdhaja me zhvillu këtë sektar dhe me investu. Ndere me tani në Republikën e Kosovës, është ndimu bujësia me sistemin ashtë të qytër subvencioneve. Në një kohë ka qenë nevojshme për ministë njerës me morë kamë. Për në gjallën e... Në mbjetet. Mirë po, që qëni, kjo fazë e mërgjente ka kalu. Dhe tani jemi një farmënyre në fazën e një loj mbjeteset bujkët të Kosovës. Dhe bujkët të Kosovës i ka rritë ambicjen. Tregu i Kosovës ka kërkesa më të mbaja. Ne shteti i meqëm e hetën këtë. Dhe duhet me ndihmu bujkët me kalu nga një fazën mbjeteses. Se një biznisit vogër me kalu një bujësi intenzive për te familjes. Dhe me dalë fuqishëm në tregë. Për me plësu nevojët që po flasëm. Dhe jo thjesht vetëm prodhim, po dhe më përponim dhe në të produkti final. Pra ndaj ne mendojmë që ta është ka orët koha që me investimit fuqishme në bujësi. Dhe ne planifikojmë dikur si pas mundësive bugjetuare që ka Kosova 400 milion euro për këtë mandat me i fut në sektore të bujësi. Që janë shumë pare. Është një investim serios. Sigurisht. Dhe gjithashtu, ka orët koha që të dalohet punëtori dhe jo punëtori, të ndihmojnë dhe të mështetën biznise që për një mend e zhvillojnë biznisin e tyre. Fermerët të cilët janë përcaktuar me morë matë zanat. Njerët që të punësoj familjën vetë dhe dalin për te familjës. Ata fermerë nuk mund ma me vazhduve me subvencionu është me kokë në kokë gjedhët me dhoni 150 euro dhe sa e kanë.
ose me shkum për një hektar grënd 150 euro, ose me allon një serë për 6 muaj. 100 besoj, hala më pak se 150 euro, 100 besoj. Jo, ne menojmë që fermerët tonë duhet me shkum me shkum me investime të fuqishme që do thotë me kredi zero, me dhonë mundësi kreditore, përmes një fundi zhvillimor për bujësinë. Ato ferma me fuqizu, me ndihmu me zgjeru, përmes një biznis plani para pakisht, që e shkojnë ekspertët, që e vlerësojnë ekspertët, dhe shkojnë të fermeri, dhe e analizojnë, sa vendet punës, ju mbanë ferma juaj. A i thotë i kam familjarët e mi, për marëm shamën, nanën, vlaun, motrën, dhe nëse ka një shteti nga shteti, ka mundësimi hapa dhe një, dy, tre vendet punës. Mi po në duham, në këthim të kësaj, duhem që ali të i registrej gjitha ta njerës në punë, dhe të shkojnë për mes administratët të në shtetërore. Ti kryjnë dhe obligime dhe kontributën dhe i shtetit, dhe të jenë të siguruar, dhe një farë mënyrë të ndërtuat mardhon një punë atje, në biznisin familjar, por duhet këtë mardhon një punë që të legalizohet, të formalizohet kjo mardhon një punë dhe kjo të kjoj tregi punës që onë Kosovë ose të punësuarve në Kosovë. Ideja është që këtu ne të shkojmë me investime ose të shkojmë me ndima jo thjeshtë, ku që thamë i qenerë, po përmes një biznis plani duhet të futëm me qindra, mira, euro, dhe ajo familje ose ajo biznis mos me pas galen ma në zhvillim. Gjithmonë në nënbikqyrje të institucionit që ja ka dhonë kreditimin, dhe duke u zhvilluar, duke ja falë kredijin. Ne planifikojmë, ne besojmë që... Do të do të falë një kredi? Po, në qovë se, po, kjo është kreditim shtetëror, kjo është, si me ta, grant, ma mirë. Subvencion? Grante, kishë grante, grante ose kreditim, si të përmes ati fundi zhvillimit. Në qovë se për 10 vitet arshme, një biznes të firma, delësa, a i ka arë dhe të 10 mëntorë, ose prodhimi ti e ushtu, si pas ekspert që më gjësojnë, në këthim shteti, duhet tja falë, dal nga dal, për ta stimuluar, atë biznesës, atë fermer, duke shuar pjesë-pjesë, etapas etapë duke mbiqyrë e duke falë obligimet që aja ka shtetit, si kunder përgjigje nda jasaj disipline që o duke majtur fermeri, që o duke zhvillu firmën e vetë, që o duke kryo obligimet e shtetit, që o duke hapër vendet të rejatë punës, që tokën tonë është duke anëzirë më të miren prodhimin, dhe që prodhimet e ti shkojnë edhe grumbullohen të ajtë distributori që ka me bo, dhe kështu, darga darga ju atë e zinqiri të qënë për tasë. Mirë, kemi po me një prononcim, për disa vitë më herë, ke thonë që i ke posë dy onëra. Njën onër me bo një autostradë për Shqipëri, që është bo. Edhe ke posë një onër për një termojë central. A i ke ro halo, pishmoni, apo i halon në qatë vijë. Pa të thonë që edhe me dek, mas të punë në mo nuk i rije, mëse po zëti shala jo, po ke thonë E këmë dhe që që aflasin në rritin e bugjetit? Sigurisht. Asë një onë në të kalëzë që kamë rritë bugjetit. Bugjetit me dogona nuk rritet. Me tatime që i bënë copë copë biznisi nuk rritet. Me investime. Ate ndënime. Bili dogona me marveshën të më për asësitim stabilizim ka marrë duke uzvoglu. Hyret ka më uzvoglu. Kë uzvoglu në dogona të hyre, kresnuhet biznisi, se inspektorët shkojnë të biznisi jonë dhe ma shumë nuk e shkojnë si inspektorët që ka për të tyrë për sukur njësi speciale, si ta shë biznisi inspektorin, e që shkojnë ta sukur me shkojnë njësi speciale, se ata shkojnë... Si me toa në otën lugatën. Nuk ka ndërtu e partneriteti, që qëni, nuk ka ndërtu partneriteti në respektim të ligjit, inspektorit ati morë, shkojnë në krytë të tyrët e veta, po jo, biznisi më frigu, se mos më bane i padrejtë. Kosova ka mujtë më këthy një superficie energetike, i ka gjitha resursit. Lëbin që të mdoja këtu këtë vend se kanë lomë me ecë. Që aty e rritë bugjet Kosova. Sëtë prëdhën rrimë, sëtë ka trek më shqitë. Ne kemi unë më shumë ko. Shumë shqitë, në më shumë për vete mësë me ble. Ne kemi unë, mërë, ne këna posë, për kjo është e varfria. Jo për vete, për me shqitë. Shpia zhvillohet kërë e qëtë ambicjet, ku pëtë me shku përse 20 viteve. Nuk ka ma me thonë po bonë për mu bojdare. Kjo dhe logika, me mojtë shpijën dhe Shingjerës, du të më largu se kur nuk del për fukur Allahot. Kur nuk del, kur Shingjerës të ndel. Kosova mund më këthuj një super... Së pas bële kur gjo se din ekspert ma mirë. Potencialet që ka vendi ju, resurset që ka, ka mujtë me ka herët superfuqira jonë, a nga që fatis kena posë rrimë. A ki blan me botë që të mësë barë? Bëse këtë Kosova resi që... Po.
që ja ka nisë. Po, po ja ka nisë, po. Që ka nisë që vetë. Po ja ka nisë, po çatyë po duket halo kamit. Unë besoj që halo s'po kem rrimbur për vetë, le me shit. Unë besoj që në qeverinë e Radinë kjo do ta shohim konkretisht në realizim të këtij projekti. Po sa do të jetë mjaftueshëm ta shohim. Po është momenti i fundit për t'i dhënë mundësi Kosovës për nime me rritë bugjetin. E aja rritë bugjeti. Sigurisht. Sëtë për sëtë, sistemi energetik, për mendimin të bujësia, energjia, janë dy sektorë që mund e ndryshojnë gjendin ekonomike e këtë vend. Mund të jakthejnë, mund të kemi një bugjet ndryshën nga e që kemi sëtë dhe rritin e bugjetit të Republikës Kosovës. Po këtë duhet, jemi vënuar me hapat shpejt, duhet shkohet drejt shfrytëzimit maksimal të resurseve tona energjetike. Mi, po të sa edhe të kompërcjell vazhdimisht tipin në fundit që jenë ndoshta i vetëmi lider që po flesë për plane konkrete. E kemi një fëshatë ndoshta jo stabilin në Kosovë tash, sepse në zdo debat, në zdo habet fëshatë o flitet, ata zbojnë, këta zbojnë, ata vjedhen, këta kanë me vjedhë. Ata, a ka mundësi bequj selam për këtu ushë për këtë ata lider tje që bojnë fëshatë që me në thonë diska konkrete, sepse në jemi të mësu veç kush është të mirë, kush është i keqi. Shqe ka pak, s'ka dhe kuptim fëshata për pa pas në i gjujtje. A më shumë bre, po shkon të komplet fëshata me gjujtje? Në jo, një pjesë e mollë është e parësishme, në jo është mendojnë si që është të marrin votën, pa e që më pa ta më shkuha fundit, me u bo bashk, me këtë kujdes shumë. Këj vend ka hupë shumë nga politikat e papërgjeshme. Vendi ka nevojë për një qeveri reformatore, reforma thella, në gjitha sektorë, në arsim, shëndetësi, në bujësi, atje ku flasim në ekonomi, me dhe drejtim vendit, me hek dorë nga projektet ose nga politikat ditore që kanë një vishë një target, me marë votën. Ato politika të mrapshta në kanë këthyni një shtetë në bjetese. Qa do me thonë kjo? Nuk ka mundësi me thonë po rriti rogë pa u rritë bugjeti, veç Kosovë ndodhë kjo. Nuk rritët rogë pa u rritë bugjeti. Mirë është me thonë që do të me bo politika ekonomike tila, reformat thella fiskale, ekonomike, për me mujtë me rritë bugjetin, e ku të rritët bugjeti, rritën edhe rogat, rritët edhe mirëqenja, rritën edhe grantet, rritën edhe kredit, rritët, dhe me thonë, edhe investimet në sektorët të ndryshëm. Pra daj, është moment i fundit, kemi një qeveri reformatore, opozita ka punën e vetë nesër, dhe duhet të bëj punën e vetë, aja që ka unë e kam frikën, edhe që zakonisht e plasëm, qeveria arshme e këti koalicioni, që në besoj do tjetë, këj koalicioni, dhe kryeminisë arshme do tjetë zote Haradinaj, duhet këtë kujtes në dy të gjëra. Mos i përsërit gabimit e qeveris kalume, mos leje nësë një mënyrë më reflektu aroganca, si që ka qenë në to. E numrave. Po, aroganca, edhe numrave, manifestuar një aroganca gjaj e fitosit. Më kujtohet para 3 vite, kër e ka fillu isa Mustafa me këtë koalicioni që i theshen elefante, koalicioni madhe, u shfaqëm njerë një lejë aroganca se qeverisje. I kemi aroganca numrave, i këmë thonë. Mene atyne që qëka të bimë parlament në vendosëm, një opozit e vogël me 30 numra e shkelim, dhe ne jemi ata më që qeverisim bëjmë që ka dojmë. Atere këmë thonë, kini kujdes, se nga kjo aroganca numrave, ju kini më angrë vetë vetën. Dhe në fakt, në fund, jërë dhe ashtu e angrë vetë vetën, që bënë të sopa të dy jene me zveti. Pa, sigurisht. Unë e presë që qeveria arshme tjetë kokullur, e përgjeshme, dhe zotime që në t'ju dhonë sëtë, me njëse me realizu, sepse njerëzit e Kosovës po ajabin një mundësi. Kryeministri dhe partnerët e ti duhet me shfrytëzu maksimalisht këtë besim që nesër kanë mjallon, e presë mjallon qytetarët e Kosovës, me marë vendin tonë, edhe me dhonë një drejtim duhur të ndryshimeve të mëdha. Kosova ka nevoj për një dyshim të me nalë këtë etapën e emergjensës, me kalu një shtetë drejtë konsolidimit ekonomik e shoqëror. Shpresat i kam të mëdha, besoj në vizionin e Zotit Haradinaj, dhe ne do t'jemi aty për të ndihmuar në realizimet. Gëzuar. Republika e Kosovës e ka një rini që e dim gjithë, mosha mësatarëve dikun 30 vjetë, që ka për rinin, sëpse rinia është për thoma shëqëris dhe na kemi të shënosh, tre sakt ju karo shpesh me ndëgju me thonë bile atë hujtë ku e ka nërët unë kam karo me shumë një që në rastëm kërë kemi dhe kaos urbanistik në shumë sektor iniciativa private ka jetë para shtetit e na sepse administrata shëturës ka qenë në pregaditë me pri në këtë
kjo ecje e ekonomisë tonë, biznisit tonë, vet iniciativa dhe shteti ka shku mrapa, prandaj kemi edhe ka telashe qoftë në urbanizëm, qoftë në probleme ndryshme të që duhet me risistemuar ekonominë e vendit tonë. Kjo ndodhet te qytetari. Shiçoni, djali i ri, vajza e re e Kosovës, ka ide të jashtëzakonshme kreative. Po administrata e punësim, administrata shtetërore ende nuk është e gatshme me ja kuptu idenë, me ja pranu idenë, me ja mbështet idenë për me mujtë me zhvillu. Dhe për këtë arsye ne kemi studiuar modelet gjermane të vetëpunësimit. Po. Pse vetëpunësimi? Në asnjë vend nuk shkon më shumë ky model për mendimin tan, për bindjen tan. Modeli vetëpunësimit në asnjë vend nuk shkon më shumë se në hapësirën shqiptare. Çfarë do të më mbështet ju si shtet? Për shemb. Duke di që nuk kemi thash këtë administrat pregaditur për me hap, biznisi jonë ende nuk është i fuqizum. Po ka me qindra djemë që atje që kanë idejet ndryshme që dojnë i mështetit, me anis. Me marë në shamëll ju, e keni një idejet shkëllqysh. Ki vendos më marë, ose ma mirë me thonë, i më kanë idejet në shtepës. Po. Një djali ri dhe pëjtham, të regam ti mund në brad, dhe në firaj. Qëfar punë e kështë e bo këtu në shatanë? Thoma një punë ti që duhet me bërë, nga ato vizita që kemi. Me pas një mështetje, qka e bërë ti? Këtu për me nëzirë një rogë dhe me mëjtë familjen tënde, në këtë vend, qka? Edhe mos më largu për i fshatit. A e tha për shamë në tënde, këtu e tha isha morë me bletë. Me bletë? Po. E qka bërë me bletë? Qka duhet me bërë shtetit? Po, me pas shtetit me dhonë 10.000 euro, në dim, një 40 bletë me pasim këtu, unë me nanën, nëse nuk ka bëj me fëmi dhe familjen e vetë, unë s'kam nevoj për rogë. Kjo është vetëmundësimi që shkon shteti, ju vini në një zyre, si i ri, kini një ide, kjo është në teknologi, kjo mund me qenë, dhe më thonë, reforma inovative, laj punë që të rritë të shojë, design i vajzë. Na kemi nevoj për një vajzë kamera, së tashtë që teknologjia punë që ka tonë. Oshë një vajzë që është ka talent. Kjo dhe më thonë, mi dhe mundësi talentve, të fushave të ndryshme. Vetë punësimi është mi dhe mundësi djemë dhe vajzëve që kanë talent specifik e që dhe të siguranin, dhe të aponësoni vetën e tyre, po që se dhe të kishtë dikush mi dhe hapat e parë minimu. Familja s'ka mundësi, s'ka mundësi mi dhe atë njësi, dikuj ka, po shumica s'kanë, atëra aty dhe të shkaj shteti. Aja me shku me një plan të vetin, me një projekt të vetin, me shku në zyren e vetë punësimit, edhe mi thonë administratës shtetërore. Unë e kam një ide. Nuk kam nevojë ju më mështin punë, e unë më orë në konkurs me konkurru të ju. E ju mësë më morë. E morë ato që nje, jesë e murë këtë jetërin, po unë e kam një projekt konkret. Sukra e djali atje. Unë nuk përdu shtetit kur gjo. Përdu më mnimu me mi blenë një 40 bletë. Me zhvillu i denë. Po, 40 bletë përdu mi majtë. Ka mundësi shtetit më mnimu me 10 mjera. Shkojnë administrat atje, dhaje punëse vetën e vetë. Dhe ndalë ga dalë, e nëzirë një rrugë dhe marë familjen e vetë. A do të ndotë, ose kjo dizajnere... I caktum një budget, apo do të bashkësh për kërkesëm? Fond veçanë. Fond për vetëpunësim. Do të filloj me një fond për 5 milion euro. 5 milion? Po, të vetëpunësimit, si lojtë pilot projekt, për me po, sa ka me qenë një sukseshëm. E forat e dizajnere të vajza. Ka vajzë që ka talent, po atje është e nuk është një fshatë, ose një qytes, një provincë, dhe kërkur se merë parasysh. Nuk i besu në haloj talentit saj. Sepse është kju një falogjike, mos shko se stëmorin, ose së ta qelin dhirin, ose me të patë gjofë shumë. Nese ajo, ka besim vetin dhe ka talentin, shkon të komuna prekose, konkurren, aplikon për këtë fundin e vetëpunësimit, e bindë administratën ta, edhe administratën njëzme një ndim saktuar, i banë e 2-3 modelet fosanava, ku ta dionë me qka mirët, e gjanë vetë vrapuar me gjithë tregun e vetë, sepse vetëpunësimin e ka. Dhe dalë ga dalë, i gjonë vetit punë. Kjo program është përdojnë në Gjermani. Ajit, mos haro, si të vinë qeveri, unë e ti me ka një projekt nësi e tullën që të zhjën e vetëpunësimit. Kjo për një album, më përstu kamera që thash maherët nështëta, përsoj që jemi... Jo, kjo për album e ti për kamera, së është kjo vetëpunësim. Të janë kompani, e mbisë... Po, na kemi një vërë për mu zhvillu. Ose dy vajza, ose djale vajz, kreativ. Unë e kom marrë shamull projektin, oj, kam një neptimin. Njërë me e 3-4 vetë, që 6 vite punojnë me një farë kompanije, kanë dërtu të zbëllimit ose të
të shpikjes e disa modeleve të printerave, parmeta si thirët. Dhe që 6 vite, veç me ndima, kujve ne kompani, pak bashkimi evropian, mundohen me bon inovacion të gjërat reja. Atyre një, a është një lejtë vëtë punësimi, aty shkën shteti, nëse e bindin ata me atë projekt, se mund me shku gjitha kështë. Sigurisht. A me shku që kërë ti që përdu ti me moni letë në dorë, pa e bindë, ashtu kërë bon, një avdjet asë një canë, si atë pjatë i vetë. Ja shkojnë 5 milion për 2 avdjet, shkojnë 2 milion, 50 milion shkojnë ashtu. Shpetim atar, kjo është model që po aplikohet. E lorë me ndoj që këj projekt kom e shumin, sepse aq ka njerës kreativ në këtë vend, aq ka rini që dojnë mu zhvillu, sa që ju, kur të fillojnë me apliku, kini me pas, mi farloj... Pse e shkër Kosovës, sepse me ikë sa administratë e byrokracisë, me ikë nepotizmit, me ikë shantazhimit, me ikë kushëzime, që si fletë kërkushë, ne e dim që ka kushëzime. Me ikë të një kushëzimeve, njerëzit të minonë një mësi tjetër. Edhe mësë me falendru kërkun, me falendru ideve të veta, me falendru energjiz vetë, përkushtimit vetë, interesimit vetë, me abot mundur që ajë me nëzirë rogë nga puna vetë, edhe mësë me pas punë për shtetit. Shtetit i shprejmi një respekti që e ndimoj. Sigurisht. Kjo është e njëjtë. Sikur familje, sikur ne, fmi tanë që mundum me ishty, me edhe një kra, shtetit ka për obligim për gjitha ta, të cëtë nuk kanë mundësi më për një gjotil, me edhe një mundësi. Sa shvizhojt, djemë dhe vajzat të reja, ta një onë që është e tyre individuale. Mirë, më tharujmë pak se kam qepet pytë pak edhe për diasporën. Diasporën shqiptarë, sepse kemi një numër të madhë shqiptarëve atje, dhe kemi një bugjat që mbushët, fatkeqësisht, s'kemi kësi energji që përmendëm më herët, po kemi nga diaspora, atë këja dhe dogonat, që janë shpërësia dhe a do të bëni ndaj sen të mëmë për këtë diasporë, sepse ata sa vinë të shkajtë për në vanë kohën, një farsigurimi që paguin ku të hinë Kosovë. Ka dalin, besa ka pak edhe pindenojmë ku të vinë ka pak të ma shumë të farë letash, bërokraci. A kemi ndaj plan konkret për diasporë? Pare, me këto, një edhe herë përputim së gjithë dhe pa edhe mësien diasporës me pas deputet. Po mendoj që ka me pas njerë që në dërdim nga diaspora. Po i flasë për parlament. Unë mendoj që në parlament e Kosovës duhet jenë përfasur diasporës. Po shpesoj me reformet e arshme do të banë, sepse këtu do të në gjithë shpetës pat reformë, sepse s'kanë dashtë me bo reformë. Këtu partitë e mdojë dhe me tani qëllëmisht kanë bo reformë. Zgjëdore, me allë mundësime dhe diaspora me qenë parlament e Kosovës, suku që kanë vendet e rajunit. E dyta, vazhdoj me endën e me logikën e Kosovën miku që diasporës praktikisht jemi t'ja morë të drejte për me votu. Kjo me posë është me bon hajgare. Pse po thonë mund tjetë e kesh përdojrë të vota me posë? Jo, tjesh përdojrë. Apo nuk më rinë koha? Jo, po, që praktikisht o shumë e fështirë, o shumë altretuse për njerës të tonë diasporë me votu. Bile kjo o bon, mi dekoraju njerës mësë me votu. Votim është kërë hapë ambasadën, e hapë konsulatën, kërë kërën nga shtetët për kasa atje me amundësu infrastrukturën. Nësë kërë një këtu, një ditë e saktuar, njerëzit anë të diasporës, shtetës ti veni, me shku me bo, me në shumë votën këti, së kërë që votohet në gjitha qytetë Kosovës. Kjo është votimi. Dhe kjo duhet urgent kje qeveritje që vjenë. Për mes politikat veta, qoftë në reformet të kodit zgjedhor, qoftë për mes Ministrisë jashtme të nisë ndërtej marveshe me vendet për Kosovë dhe diasporës, të në të mundësohet me votu në vendin e të kujetarë. Atër mune me thonë diaspora ka marrë pjesë votimi. Kjo me posë kështu, kjo është t'jesh me bon hajgare, me njerëzit, mi maltretu, mi dekoraju, sepse dikush s'ka pas interes me po votën i diasporës. Se që ka ndodhë me posë? Që ka ndodhë me të votat me posë? A më rinë ko, a në mërohen? Po një... Cile probleme këtë votat me posë? Po shqeqani, qërë, votimi shpetima në diqka solemne. Kështë votim me posë janë moment, janë rase specifike ku ndodhë. Në ambasadë këtu, në ambasadat e vendeve tjera, qëtu në Kosovë Ukrajinë, vje ku t'i janë votimit. Dhe votohet për shqytetarët të t'i vendë? 7 vetë njëra nga ambasada, 7 personel ka, por me në qonë me në gjithë se kanë ku t'i në votimit se cili votën si dohet. Në votohet me post. Me post votohet në kushte emergjente. Në kushte super emergjente. Po jo kështu, jo këtë mjërë, në kjenë në meqindra mira njerës me të drejt vote që me knasi do të votonin dhe të përcete. Do të votonin për të zgjedhjet e ti. Unë për shembull nuk jam që diaspora të votoj për zgjedhje lokale. Për zgjedhje lokale, nuk e shoh të arsyeshme diasporës të japat atje mundësia me votu, se në fundit që qeverisja lokale është për ata që jetojnë aty në komunë. Ama për zgjedhje nacionale, për zgjedhje nacionale, absolutisht, gjdo qytetar i yni, shtetas i yni, duhet merë pjesë në votim, sepse kemi të bëjmë me politika nacionale që i përket. Edhe ati që atje diasporë, edhe këti që o këtu dhe... Mirë, po për këtu sigurimet... Si zotim duhet të amore qëntarë me të ndryshem këtë. Sigurimet e makina ata që i bojnë kur hinë kufi.
Republikës Kosovës. A keni mendu në zgjidhje? Besoj që kjo duhet urgjentisht, kjo na kemi thonë vazhdimisht një lloj plashke. Dhe presi që qeveria Haradinë të merë një vendim ekzekutiv, që të gjejë formë dhe të njerëzit mos i dënoj ashtu. Shqiptarët nuk e di që asnjë njeri diasporës nuk e ka për problem për 20 franga ose erë. Sigurisht. Po është. A dhe njerëzit e nina thonë se një lloj. Sepse po hyn vend vet. Ata nini fan një lloj plaçkitje ose një marrje parash ose mos e themi barabart. Pa nder hiç, pa respekt hiç. Sa ata janë në mishin barabart, po. Kështu që unë nuk jam ekspert i kësaj fushë, nuk duhet flas sepse s'du me marr si fushat këtë punë. Po presi qeveria duhet merr një vendim ekzekutiv për të sanuar këtë gjendje dhe sa më shpejt futemi edhe në atë kemi pjesë horizontale ndërkombëtare ku do të kemi drejt. Kthehemi edhe pak para zgjedhjeve, Ka qenë kauza juaj, kauz i thëshin. Disa, o ju qyshi kauz, po demarkacioni me malin e zi. Çka do të ndodhë me këtë kofi? A komë vendos si pas komisionit kaluam, apo komë punë komisioni rritash me vlerësu vijet kofitare? Ja, nuk kam me lëviz, nuk kam mundësi ajë varianti, ajë variant ka vdekë. Cili variant? Nuk kam mundësi pa nisë dhe pa rishiku. Në mund mas me ndryshu atje kofiri, po pa rishiku dhe i fund. Pa në adhon ekspertët që kanë qenë kunder. Pa në adhon pelqimin, pa e shiku pikat ku janë të kontestume edhe herë. Pa e shiku dhe në fund, nuk mund shkane varianti i demokracionit, bëse këtë jemi qartë. Unë habitëm këta që s'kanë ditë me menagju. Dyru kënë shpejt me zhjithë këtë problem. E para me shku me thirë kriminisje Molizi, me ullë kriminisje venditurën edhe me thonë. Ne kemë të lashe me këtë demokracionit në këto pika. Jemi meqë. Unë e dim që ju si Molizi nuk keni pretendime dhe venditurën, asë në ndaj vendituaj. A i futëm e zhjithë ma të ku kemi të lashe. Unë presë mirë kuptim nga Molizi, për në qofë se Molizi thëtë jo, për neve është okej, në parlamentet si Kosovë se ka votu, s'ka marveshe. A një pse ka ratifiku Molizi? Marveshe ndërkomtare, hinë fuqiku të ratifiku nga dy vendet. Në qofë se Molizi thëtë jo, për neve jemi në regull, ju kini qenë njerës të juaj, ne nuk minojmë që do të me himë rëshiku, atë e drejtojmë i arbitrajit. Gjukatës ndërkomtare. Dhe gjukatë arbitrajit është palet pajtuhen nga vendimi që vjen, edhe s'ka kusht ma të demokracionit. Dhe s'ka më këtu... Do të mi veshtë e shatë qështë dëbinë. Ma, s'ka të pëlqej mua, s'ka të pëlqej ty. Atër vendimi arbitrajit duhet të pranuat si t'il. Dhe nuk ka kusht demokracioni për liberalizimin pasaj. Sepse hinë presim që vendim gjykate. Ikë nga vendimarja politike, kalën e vendimarja gjysore. Dhe si t'il hapë rrugë dhe përfundimesh në bydhët këtë jemë. Këtë ka mujtë me po që 2 vjetë qeveria Mustafa dhuna bitëm se si se ka bo. Ose si karo kështë ju tash. Jo bre, kjo tjemë nacionale, është për te për litiga vëdituarën kështë adarë që ke pun t'i shkuj 2 vjetë, jo me po, që thasë që kemi po atë matë të temat. Ka qenë zhullë t'i e modë, po thamë sinë që ishtë ka qenë, isha Allah këtë pobe nuk ishomi mo. Jo isha Allah në këshu, masë deputet, që jenë gaci me që dorën kundë interesat vendit vetë. Se kur nuk i deputet që jenë gaci me që dorën kundë interesat vendit vetë, kur nuk i me po asë o pobe. Po isha Allah kur Kosova mon nuk ka deputet t'il, që dalin në thojnë në binë, është e keqe për Kosovën, për duhet me votu. Unë i bëj apel qytetarëve të vendit tonë, votani ku t'ju dëshpirti, që fa të parti politike. Ju lutëm shumë, mos qeni në parlament deputet që janë gatshëm për një vend që aty me votu kundër interesit të vendit, kundër vëndet të vendit. Ku t'ja dë zemra le të votan? Ju i keni po në parlament atje, keni po gra dhe burra që i ndrojnë menin me në urës, keni po gra dhe burra që i ndrojnë menin mërëna ditës, keni po gra e bura që dalin thujnë televizion me vëllënet temë, kur se kësha votu, po o duhet me votu, ja sa deputet nuk i duhet në parlamentit Kosovë. Falë, në më të përdiqka. Parlamentit Kosovë në duhet njërë me integritet, sepse deputet nuk është letë me qenë. Ka përgjësit mëllat, dimë që ka të me thonë, të dhëtë me ngridorën, e rënë shtetin. Apo që ka këtu bo me demokracionin? Apo që ka këtu bo me asociacionin? A e votu në nuk ka vendim ma tërpëshëm, asaj ndryshimit kushtetuse të atë nëndës. Nuk ka vendim ma tërpëshëm, se sa vendimi kur ata njerës, ata deputet kanë votu me gjyku luftën e vetë shkrimtare, ose me gjyku një pjesë, me kryu gjyka speciale, një etnike. Vetëm për shqiptarët. Vetëm për shqiptarët. Edhe dalim thënë mua të ka qenë interesi Kosovës, këna posë rukëtike. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Se kur të kish kryu diçka, për t'i ndjekur, hetuar, gjitha krimit që ka ndodhë, Kosovë, po. Jo, gjëkatë speciale për një grupë etnik. Për këtë që ka ndodhë me neve në Kosovë. Së mundi me gjithë kur
As në kalumën, e jam i bindu që s'ke për një kuat gjallë s'keni me bërë tarë. A ka mundësi më këthim pikën zero prapë, keme gjikotën speciale? Ja. Kë ku venda, ka mundësi me shkrimësu? Ska hajgara me shtepe, to është problemi, nuk duhet me dhonë në shkrimë. Kush nga ka shtini eve me zero? Për që ka më këthim? Kush shtini me zero? Me që ka rëthumë me tanka. A e një konë krejtë e potajti vendi, a e një konë zxedhën, po, kush ka dytëru? A është të valet që thojnë për shdo vendim ma, thojnë kush ka dytëru? Këta, që po thojnë, ata, këta, ndërkëmëtorë, këta, knina, a që zakonisht kemi deklarata shpesh të thojnë në koordinim me ata, në koordinim me këta. Pse tjerë si ka, a dini sot deputet kanë votu kënde, pse, që ai gjetë ata deputet? Që ai gjetë? E pse bëhet këpun, brater? Pse bëhet, sepse mungesë e integritetit, sepse bëhet për t'ja rujtë karrikën dikuj, ose vetës vetë, sepse freguen që si shtin listë. I pota që kanë mërë dënim? Unë me nëjë, jam i bindur që Zoti Bulliqi, o ma krenarë, o kështu që shoshtë, se sa disa tjerë, aty që janë listë, e që janë gatë, i kohët gatë që me votua demokracionë. 1 milion ma herë, ma shumë herë, edhe jam i bindur që edhe këta njerës, edhe kjo Kosovë, kam i dhonë respekt, kam i respektu veprën e Florim Isufit edhe Shpëtim Bulliqit, se sa Shpëtim Bulliqit si profesionist, kesh hesht për hirë me hinë listë zxedhore. Ata kanë denu se kanë shtinë zxedhje. Si deputet. Po me krenarë është pejtimi se shumë ata, se shumë tjerë, në gjovish në atë parti, në shumë parti, të cilat kanë dhe vot, e që aja vot ka me ndjek të në kurën që kanë qenë vot kundë e interesit vendet. Mirë, këthejmë edhe pak, dhe më këthi tash krejt halama më mrapa, të lufta u që kësë. Tash jeni qeveri e luftës. Qeveri e luftës. Jeni një koalicion i dollur shumica e liderëve për luftës, sepse keni qenë bars të luftës, qëllimtare. Po me interesan, a kanë mu pasru së lista që pëthojnë në rritë të veteranëve, dhe cili ka me qenë plani ujë konkret për veteranë dhe luftës dhe ushtarë të UÇK-së? Kjo me lista, zotin animoft, që shë kanë bo logë, me 50.000 njerës. Edhe që të pëthonë, kur një drejtë fitohet, pra ta du të me pas kujdes, kur një një e tipit një drejtë, në fështirë me amarë. Së vërtit? Pra ndaj du të me pas kujdes, këmë përbonë. E ka një që ka morë qëtifikatën që sonë në që këtë i qarënë sëtë. Që s'ka qenë në që këtë, po t'i qarënë sëtë, që ka qëtifikatën e veteranit. Hisë nuk të komë. Nuk të komë. Kalëmdejë. Nuk komë jetë. Kominej. Duhet gjinit rrugë dhe formë që të ndërruen, edhe të mundësuen, e të njërë kontributi, si se të veteran. Sikur që duhet gjinit rrugë për ndërruen dhe respektu punën e shumë njerëzve, që një direkte dhe indirekte kanë dimun vendin e tyre në situatët më të fështije gjatë luftës shqiptare. Ama si cili t'i jepet kontributi aty ku e ka vendin, aty ku e ka bo kontributin dhe ato që e meritan. Ne sot shuhem rrugëve që ka njerë që ka qenë veteranë dhe thot nuk e kam vetë. Sikur që ka njerë që kanë ndihmu luftën për pjestarë dhe nuk janë lista. Dhe më thonë, po shpresoj që këtë proces duhet të shkoj aty ku mund të korrigjohet, aty ku mund të njerëzit që kanë bo pa drejtë, kjo i për të drejta, aty ku abonel shem katastrofal, duhet të gjinët rrugë që të përmisohen ato, sepse kemi, nuk kemi dalë si duhet me këtë punë që është barë. Kemi shumë reagime të dyanshme, edhe ata që s'duhet me qenë, ata që të më thonë, po shpesoj që ka dalë, jo me objektive në marrës votës, e këtu nuk guxon me vepru me objektive në të marrë votë, këtu duhet dalë ka dalë, me gjithë një zhjidhe e cila i flenë. I flenë. Këtë polve. Po s'ka, që asë një lidhë shpetim nuk mund në aplikuhet këtë vend që nuk flenë. Edhe pleshnit për para kanë thonë, do të me bo pleshnit që i flenë punës. Se për nëjshë e le fesatë. Së të vërtet. Do për të bo një pytje, unë e qoj kështu këtë pytje që idiotët mija, a vëdin, idiotët. A të kujtohet betimi? Po qëshë? Kujtohet? Po. Fjallë për fjallë? Fjallë për fjallë. A je sigurt? Po besa që po. A pjanis? Krejta? Ja, krejta, jo, vishpak një kështu. Mujna me të dhonë nëse ki harune, heqa? Ki pjesari, ushtrije, shkintarë, ja, prit, se në falë, kja punë nuk bëha pa i posë do ushtarë. A kemë nëjë ushtarë për dijemë këtu në konë se kemi nevojë për do ushtarë, ta manë ushtarë që në konë se... Ju raportën, komandant, tigri. Zepse si ka që shumë radiak për në djerëmi, po. A bënë që tashtë
Betim e në bose, po të shë që je pak në emocion, po me në lezu si në kohë lufte. Së pare veç dy lafë të më, jo, s'ka në veç. Ashtë të gjithë këta kanë qenë bashkëtarë të mi. Pjesën dhe mu shë i njeni besaj. Tigri ka qenë komandant i batalionit të rpezës dhe asë njëherë, njësia, asë njëherë, forësa srebër nuk kanë mujtë me qanë vijë në frontë të ti. Bala ka qenë pashtu në atë batalion. Sabiti është një djallë që për drejtare, në dyre në drejtare, në katë kanë luftu me sërë. Me ushtrinë sërë, që i Sabiti që do. është djallë i heshtër, në këtë din. Që këtë burë ka qenë komandant kompanije. Dhe është një ka djemë, këta janë djemë të dhe të krykës la pushnikot. E kështë të meradë. Ismaili, po është gazi, është një djallë që ka gati këtë rubin plagë. A ka të mikur a qenë pjesarë që kësë. Në gjemin e kemi pasë një zhjit speciale, pa du të menalë, mësë menalë vijat frontit, se që është të konsin një dhe kamikazi, mi thamë. Që që, unë të falenderaj për këtë befasi, djem jo që du një forma ku i paske gjithë, nuk e një gjërë unë pak të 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 Ti ushtarë, ushtrinë, shtrimtarë, Kosovës. Betohem. Betohem. Se do të luftoj. Se do të luftoj. Për shlirimin. E tokën. E trojeve. Dhe të jem për erë ushtarë besnik. Dhe të jem për erë ushtarë besnik. Luftetari dhejnë të liris. Luftetari dhejnë të liris. Vigilent. Vigilent. Guzimtar. Guzimtar. Dhe i disiplinuar. Dhe i gashëm që në zdo kohë. Pa kursyja si jetën time, të luftoj për t'i mbrojtë një interesat të shajta të dheut. Nëse shkeli këtë betim, le të dëshkoj me ligjet më të ashpra të luftës. Dhe nëse të rrahtoj, qoftë i umbur gjakë im. Betohem. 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 Të dashur shikues, është ish komandant Fatmir Limaj me ushtarët e tij të brigadës 121 Komanova që sonte na sollën emocionet të luftës, por në paqe. Pa të bashkë që jemi në pashë, kështu, po pa ke bëzërum, ja? Jo, janë një pjesë, nëse nuk ka boj, shke Tigri, Sabit janë një pjesë kërë një djemë që është betimi për herë të parë që fashë në televizion, këta djemë. Pra ata të kemi zjedhë nga, se të kemi morë rasesht. Kërë kam lezu betimin e parë të ushtë të ndratë Kosovës, ta kanë qenë në të rashtë. Pra ata të kemi zjedhë, sonë dhe ata ushtarë dhe shokët. Për emocionë, sigurisht. S'kjen dhe më tha, kër i këmë kopë sa teshat, dhe më tha gruja që ka o botash me të tesha, dhe i thash gru, dhe i shtu kokakor shkru me, edhe janë një anis. A i një të pajtimi tash të ndërum e të respektum për vrejpër në juj, për punë në juj që sot në agëzojmë këtë liri, për kulmi për aksaj vepre, më ullë dhe me ndëgju një kongë bashkë. S'kjen? Bacir Radin? A ullë mi pak? Qështë si më koqë atëhere? Ha? Qështë si më koqë pak me ma, bëtham të të në luft, me kapë dhe pushkën, në kështë sëmë kështë pas hi e mu, po? Jo, po më që ditë na që qështë asë njëni se më ka qëhë mesaj me tregu për që të farë punë, po në esë. Ha, për... Ta pasën majtë fjallën. Përsta e nështë të rakta. Ha. Përsta në është të rektar. Do kitë edhe njerë për këta burra që sonde kemi të. Ajde, gati me na këtë unë i kongë, shkojmë.
Kosovës o ismet jashari. Brigade, Skander Hotin, Hajadin Balen, ish i dënuar nga gjykata e Hagës padrejtësisht, mirë që nga këthy pra vendin tonë, djemë, apo burat, se djemë kanë qenë ku ka qenë ushtarë, ashtë në burat më të mirë të këti vendit që dikur ja këthy në pushkën Serbis, edhe mija kështë pa bo djemë. Këne e kemi kryetarin e nismas për Kosovën dikur, komandant i kësaj brigade, që me kënari e mba në emrin e Agim e Ismet Jasharit Kumanovës. Pa të këthim brapa, po së patëm qare. Jo, të fanë dhejtë shumë, pa të skeneri ka mujtë më më të regu, bëli bas. Skeneri ka mujtë më të regu, tha, po kjo përsta, thash dhe njerë, përsta është shtarak. Po, me si, po si që kjo kështu krejt, fanë dhejtë e për kongën që e kënduat edhe kjo krejt, që ka ndodhe këtë pjesën e fundit, po ndua të tham tashme se me këta djemë edhe shumë shokë qësë. Hajde. Një pjesë të një ndëshmurë e shumisa në gjallë, me qëta djemë në mbrojtën 85.000 banorë të popolatës civilin në atë zonë, dhe asë njëherë ka më ushtrisë dhe policisë sebe të shumë. Së që unë jam krenar me jetën që kemi bo bashkë me këta djemë. Unë besoj që e lejtërën grënarë që të kam pasë komandant dhe ka rrugë të zbashku, e që sot një javë një të vëtëm të lirë, ose të dalim sot një javë të lirë, të qëtisim të lirë, të klasim i të lirë. Në më thonë puna e këtyre ushtarëve dhe qindra, apo mira ushtarëve të këti veni, kanë bo që ne sot të akzojmë lirin, të shijojmë jetën dhe të primojmë lirëshëm. Dole mu që unë kom se i kam një 2-3 pytje, të shkur ta për fond, se nuk du më të banu pak se pasat që jenë emocione. Jo, jo, shë. He? Po. Që tu të harta, me të vetë dhe herë kufinjën ku i bjenë s'pët vesë mu, po. Jo, shalla. Aja, jo, nuk vesë mu, mirë. Si, dhe du të me thira ta gjeografijës, kështu me milimetra. Ja, nuk pëtë vetë për hartë. Une dhe më të thonë kështu publikisht që mas 100 ditëve kemi me të thirë prapë qeverisjes, me të pytë a e keni si projektit vetë punësimit, a keni në do që të bëgjatë për bujësin, dhe për rininë, se rininë kemi kesh halo, po kemi me thirë një interpellonës të na këtu pas 100 ditëve, se 100 ditë nuk i ngucim, ja 3 mujtë ditë,
Mas tre muaj kemi thënë, a e keni nisur ti një projekt që keni përmend në fushat apo jo? Sigurisht. Sigurisht? Po, po, patjetër, njerëz të shoh. Njerëz me 11 njerëz që dalin votojnë, të shohim pas. E unë pitet po mund të lloqri. Pozicioni juaj në qeveri. Mas 11 që shohurit. E që kjo është tash arroganca në... E që kjo është me bo më silë të më arrogant, qëto është e që po tamë. Njerëzit me një mëjë qëshorë kanë me dalë me votu. Po. Dhe do të me forë njerë publik Kosovës që mandej, pasaj me forë. Mandej politika. Qëto që prejesim që qytetari Kosovës me një mëjë të në aty ku e një më mirë dhe i flanë zemra, me besim të të ndelit votën të akry obligimeve qytetarë. Një toshë publik ishim sonte me Fatmi Limen, Këtorin e nismas për Kosovën, që është në koalicion me Partinë Demokratike dhe Aleancën për ardhmërinë e Kosovës, ta shohim me 11 që është po dilni, mandej dëvesim për këtë pozicionin, dhe respekt për ushtarët që na kanë ardhur nga anën e Kosova, sa të ndërrujnë të komision, falim dhe në shumë. Okay. Marketing, kemi pas pak. Jemi rikthy në pjesën e dytë për këtë javë në emisionin të përjavshëm Kosovë Show për t'i falendëruar ata që në ndihmojnë që t'jemi se bashku çdo javë. Ata janë, duke filluar nga me i madhi në vend, është Millennium Resort, qendra me madhe e Lodra për fëmi, në dolet Ferizajt, kilometri 4, në të djathë pra gjindet Millennium Resort, vendi ku fëmijët tuaj kalojnë momente vetëm gëzimi, si dhe një restaurant ekskluziv, për ata që shkojnë me fëmijë. Dhe më thonë, ju mund të darkoni apo drekoni dhe fëmija juaj të buzëqeshin duke luajtur me cindra lodra me një kujdestari jashtë zakonisht në nivel nga stafi i Millennium Resort. Pra e qonë fëmin e juaj në Millennium Resort dhe çdo probleme kitë hekur për atë ditë sepse kujdestaria atë është në nivel shumë të lartë. Jemi tek Cima Construction, një kompani vendore e cila bën ndërtimin e banesave me Semiri në vendin tonë, pra në Republikën e Kosovës, me pika ndërtimi në fushë Kosovës, si dhe të rruga B në lagjen Mati 1 dhe Mati 2. Pra, të ndëruar ju që vini tash nga diaspora, shqiptar dashur e keni mundësin me të mirë që të blini banesa me qmim të Kosovës, por me standard evropian, zvistran apo gjerman që fa do një ju zgjallni. Kjo pije që kemi të relax dhe ajo ndej Goldenigel është pija jo në zyrtarër për këtë emision, pije e prodhimit vendore nga Frutex në Suarek, e cila prodhon ekstrem shumë dhe shet një kanaqe në sekond dhe ndon nga 5 nga 7 cent për çdo për një pjesë të familjeve që nuk kanë mundësi për ndërtimin e shtëpive, pra kjo kompani ka me ndërtu 7 shtëpi në tërë Republikën e Kosovës nga kjo pije që e shet. Pra shqiptarë dashur pini Golden Eagle dhe Relax sepse një pjesë shkon për bamirësi. Eurosfis është një kompani gjermane, më falni, është një kompani zvistrane e cila ka ardhur në vendin tonë, një brand i njohur zvistran, pra këto produkte që po i shihni janë aksesor që vendosen në kuzhinën e juaj në shtëpi, që çdo gjë të jetë më lehtë. Që... Ua, zvistran bre. Ai që shtu mbanesën e cimës, ku ta blesh e vendos aksesorin nga Eurosfis, specialitetet kanë këtë shpordhën që po shohim këtu është një brend i njohur zvistran për kuzhinat e juaja që kuzhinat jetë e pasër 100% e merrni këtë sport dhe vendosni si edhe këta brisqit prodhim gjerman dhe prodhim zvistran 100% të testuar dhe të provuara që ka një cilësi jashtëzakonisht të lartë. Mbesim përsëri në Zvicër tek MS Finance, një kompani apo autoritet financiar e cila jep kredi me një interes të jetë të ullit me 5.5%. Ma mirë se me t'i falë. Shqiptarë të dashë tani me jemi duke ardhur nga vera, kemi shumë shpenzimin në Kosovë këtu, kemi dasma, kemi pushime, kemi gjithë shkat mirë në këtë vend, duhni me ardhë me pranga ju që një në Zvizër, mundësisht, nëse keni nevoj për këdi, i merë një tek MS Finance, sepse është kompani shqiptare, dhe a ka gjë ma mirë se me morë hua të shqiptare për shqiptare. Falem dhe i shumë MS Finance, besim prap në Zvizër. Kemi atje Villa Miami, vendi ku behen dasmat si në Kosovë. 100% Shqip, me një staf shqiptar dhe me një kuzhin zvistrane, deri në 9 gang menu, e dini ju që ka i bjen kjo 9 gang, apo 12 gang menu, me një staf shqiptar, me një pritje shqiptare, pra të Villa Miami behet me se miri ahingu juaj
familjare shkojnë prapë në Gjermani, por në kodën e trimau, tek germantore. Prodhimi i dyrve për garazha 100% gjermane. E merë germantore dhe vendosë kërën e kitë sigurët nga hajnat. Të nasë ka hajna, shumë shqyqyrë për i Zotit. E vendosë aty germantore dhe hajnë i thë papa. Germantore, falemdejë që i e në Kosovë, i e në kodën e trimau dhe tek stacioni i autobusve në Prishtinë. Këto mobilje nga bungu SHPK prodhim vendore. Shikoni sa mirë, këtu gati këtë kemi prodhimet vendore, përveç ato që janë zvistran dhe gjerman, po ato janë tonat. Më thonë këtë kemi vendore, është mrekullimi pas vendore, pra bungu në fabrikë shqiptare në Gjilan, e cila ta qenis mobilin për shpin e juj, e telefonon bungun, ja dërgon dizajnin dhe bungu për një muj dit ta zhjetë problemin e mobilimit të shtëpis. Tua, jemi tash ofer verës, dasën, atmosferës, muzikës dhe në Princesha Palas, gjdo në atë kemi dasën, sepse aty performojnë i ujet me të një orat e vendit tonë. Ata që dojnë muzikën live, le drejtojnë të Princesha Palas në rrugën Prishtin, Lipjan, tek babushi Magjerve, pe orës 9 deri në mëngjes, atmosfera është e kallënë. Prej, këngëtarëve më të mirë të trevave shqiptare. Renault Center Muçiçi, autoservisi autorizuar për Renault dhe shumë makina tjera gjenë tani me në rrugën Prishtin Frejzaj e kanë u lokacionin. Ju që keni problem me makinën, drejtoni tek Centër Muçiçi dhe problemin e makinës e keni të zgjedhur. Vesh naftë nuk të qesin. Çdo gjë tjetër ata e bojnë për Renault, për makinat e juaja. Fabrika e mobileve Bini, një fabrikë që tani më ka emër në vendin tonë, ka shpërthyer edhe tek ndërkombëtar. Në Francë pa gjendet Bini. Faleminderit që je pjesë e pandashme e këtij emisioni. Besoj unë duke mbukur çdo emision, kështu për duke ndime Lord Lamberti, një brand i njohur i veshjeve për meshkuj, i cili është në Palatën e Rinisë në Prishtinë me 10 zgjedhje për ju moshkuj të bukur. Unë shkoj se më jep kështu, po i bukur s'jam, po më jep. Faleminderit Lord Lamberti, Riza, një sallon i cili tani më në Prishtinë me një djalosh të ri i cili ka ardhur provizionist nga Italia, tani më kemi në Dardani tek parku i lagjes Dardania. Në Lipjan këthejme dhe njëherë, aty është aji që ndetë me se bukuri dhe lynë me se bukuri shtëpitë juaja, se Be Bajrami në Banull, emën i përveçim i kësaj punë. Pra, aji të gjithë problemin e shtëpis, me se mirin në Prishtin, Lipjan dhe Rrethin. Besim përsërin e Ferizaj tek Eltrate, aty ku besë gjithja për ndryshim të shtëpive tuaja, apo bizneseve tuaja, me cindra luster, i gjeni vetëm në Eltrade, në Ferizaj, pak pashku të ura që shkon nga Ferizaj për në Gjilan, apo Viti. Eltrade pra emën i njohur tani me ndrekun Kosovar për Lustera. Për duke në ajdi që përdo këtë bukur, është kujdes gjithmonë Studio Linda, nuk jam femën se pashku lënë se kisha mojo, nuk e kam në men. Burak? Lovë, burë. A i e mërë burë? Spas në pohes? Që shka lovë? Mirë, faleminderit. Energji i jetë djalë i ri, po unë do më ta servu një pije, për din më këtë pijen tonë, që ta rritë edhe zonin, edhe flokë të rritë, ta hjek gjumin kur ki me shku ndasë me këndu dhe në mëngjes, në Golden Eagle është gjithmonë me neve gëzuar. Shumë gëzuar, faleminderit. Po, mirë. A pëngjilon? Po. Mirë? I lirë. Letë, mirë. Broku në njëni të një gjithë publikit ashtë, sepse unë i djallë e risi, pa ti këtë cili ka eshë në gjithë gradualisht, po për i qëndrën tash ma këtoj ngritjes në skenë, Broku dhe grupi Fama. Brok, mirëmbrëma, Fama, mirëmbrëma dhe mirëse erdhe. Mirëmbrëma. A i të përshdyët mirëmbrëma dhe mirëse erdhe. Brok, si je? Mirë, fa mirë. Si përshkojmë bundë? Jemi ofër sezonës dasmave, tani mo ju këtë artistat e keni Bajram. Këngëtarët e kanë po, këta që agjerojnë, ma këta kanë Bajram gjithë. Qish përshkon, una? Mirë shumë, mirë tash, si që seke dhe te jemi ofër sezonës, po presim mu afru datat që i kemi rezervu dasmat. A ka shumë dasma? Ka shumë. A përstisht? Shumë, a? Po me në naso kena? Ju, po, sigurisht e dasma ka në në dasma ka shumë. Ka shumë, a? Kanë, po ma mërmena që krejt kolegët kanë dasma. A më mirë që kanë tonë punë, sigurisht? Po, normal. A keni fa gjelozije me ne këngëtar tjetër ju grupi ju, ose me ne grupi tjetër kështu? Thërë këna herë nuk qëni? Aj që punën, do me thonë, ati ndymën edhe Zotit, tash me dalë na kunder Zotit i bjene e farë pune, kështu që edhe njëtën pune kemi edhe ne punojmë për me arritë diqka,
edhe asë shumë ka dorsme aso që nuk mundet për shemë vish një kongëtore ose një grup krej dorsme mi pas, shqyqyr ka për krej. Mu rej për nëj grup si kërra halak kështu, pa me do mu rej këta grupi poma me elitin 5 asë po di, ata e nga dhe blak, elita 5. Jo në plak ata po. Ku është i plak, ata janë, ata kur nuk plakën. Jo. Të regëm ti mu kështu, jini si grup, për fillimi më do ku qini po kështu bashkë, jini grup homogen, të pandashëm. Po majrët kam qenë unë me klarinet, me labin edhe kushtrimin, pastaj ka qenë ideja e kushtrimit me dalë me këndune, edhe kemi ftu astritin e kam shok prej fmi. Astrit? Me klarinet. Pesje, në thoi zhok. E kam simpatik astritin, e dini tonë që e kam simpatik astritin. Krej që ashtu e kanë astritin. Për një vetë? Po, edhe kena sugar. A keni kështë sugar, pësikun është astritin? Ha? Sugar, pëse kujnë është? I qenonit. Ata është sugar, mësë dhe në janët, pre juve kështu t'jali burë. Nëj problem në herë kështu në grupa, a keni? Paj, probleme s'kena kështu, po normalisht që se cili kena ideja dhe ndryshme, po kështu probleme shtu që rëzotit s'kena. E pëse tonë ata bardhezi e vishti zi? Edhe mjekrën e zezë, fut. Po se di, Allah. A është ideja në kujnë a vetë kështu ju kara? Po jo, kështu zakonisht unë kujdesam për veshën shumë. Edhe të këtyna? Jo, për veshën e të dhe labi ma shumë kujdeset, edhe kushtrimi. Ja, a dole në herë halë këta, kështu a dole në halë në herë. Jo. Dhe më thonë ti për veti, këta për veti? Po, normalisht. Ta është pra më ndohë, për veti kujdes ma unë, tha për këta labi a striti edhe... Ja, labi se e bona e kore se kushtrimi... Pak për tënë edhe thash kushtrimi se labi ma shumë. Labi ma shumë për veshje? Po, në mramje nuk veshëm njejtë se cili veshëm, po ndarës ma zakonisht veshëm. Mramje dhe e shmi, që është mramje së veshëm jasë një. Mirë, i një djemë që i këndon një live. Po. Shta pa sonë të qefë se publiku për jodan një një live, po këndon një bukur, po këndon një balatat mira. Falim dire shumë. Për ndëgjën publiku, për ndëgjën edhe në ka njerë kur kam ku. Balladat për ndëgjojnë më shumë. Pse një në është i të sanë miknum? Pse ndëgjojnë më shumë të nga balladat? A jemi popull të qysh? Kemi qef popull që i vujmë për kur gjatë. Dhe hajtë vujmë, kështë të qysh? A të nëjtë hajtë bom interesant të vujmë, kështë? Sparin ballada, gjdo këngëtar mund me tregu aftësin që e ka. Në ballada? Po, aj këngëtar që dhe me kënu ballada, dhe me thonë aj këngëtar është për mu ma i mirë se këngëtar tjerë që kënojnë zhondërë ndëshme. Pse, ku është? Se dhe cilëci? Në balad, spari dhe të me kënu me ndjenja, dhe të është muzika ma e qetë, vjen shpreje ma shumë vokali, edhe ma mërmenja që... Po thua, Aida këngëtare mirë, a? Që kënu në balada? Po, Aida është shumë këngëtare mirë. Për një me? Po. Tu je për të vërë njerë se së qërtë nuk këni full heq? A së falim e zvetë, ja? A i mirë, a i, që fje? Jo, a i dhenë, na e ndëgjoj, na kërshkoj, na... Ta është e të zvetë, sa dasme e kiti, sa dasme e kiti, ja, pëtën... Kina full ma e dhe të... Këni me? A i dhenë, kërshkoj, na kështë mrami e ndarës, ma e ndëgjoj, na shumë. Edhe e përgëzova dhe ma erët për arritë që i ka bo për një kohë shumë të shurt. Po kjo është... Kjo puna e këti ekipi. Aida është shembulli asojna që në balada dush me dit me kënu, edhe Aida ka arrit pik nimit bukur që e po. Në vëzjësht nime balada, ka jetë mirë. Po, shumë. A, që për ta mërmenja? Shumë. Burak, e sa herë në mujtë rrugë është përshamu, në pyti e kështu idiote. A rrugë është shpesh? Jo. Se? Po, ku për menon, mjekrën, a? Mjekrën, lopë, se ku menove? Ja, mjekrën nuk e rrugë. Kur, a? Ja. Për një me? E kush, atë rrugë, në kush a rrugë është vetë? Vetë. Ljab, a së mërën të ja? A ti këta dy? Mirë, a mujna me shku pak me live? Me një balad, po kam qef, kështu që the këngëtarët e live-it që kërinë balada, kërinë bugër. Aty e testojnë vetën. E pëse për shkunë është qështu? Jo, që e kam mikrofonin tjetër. A, mikrofon tonin dhe me këta shti? Me mikrofon temin. Në kënë e me tonin, e kam dhe më stanin. E, djemë se nuk mu të aminë fullë se i mi të bërsh. A, jes, jes. Pesh përrek. Lab. Si, jes. Lohis përse qo. Tini kravata në cej. Me në kënu me në bëhat më sërët mirë. Po për këndojmë njerë një balat, pasaj ndojmë një kongë nga atmosferë. A bën ashtë? Mas i falim për balat, a? Shka mi bo? Okej, leje. Leje se gjina përta. Komplik i ta është shkuj me Burakun dhe grupin Fama, djemë simpatik të mirë që e bën atmosferë të bukur. Ndire shumë. Spo muj me dasht, dikën tjetër jo, spo muj me dasht. Beta unë dhe plaga jetër,
që po jetojmë bashk, vetë lotë dhe mërzia e pa mundur është për mu, me jetu me dikën që se du. Me jetu me dikën që se du. Edhe bujtja që e ka, edhe jeta me lotë sy, dje që matë miraja, se marë desa pa dashni. Marë desa pa dashni, se dija ka jemë, si gjuhet nuk e di, kur nuk dashuron me zemër. Marë desa pa dashni, është fati ti zi, është fati ti zi. Rastro, he. Rastro dine, he. Param të vë, për gjithë jetër shpiriti që po vu, se kujtimet që më mbetën, po më lëndojnë më shumë. Betë lotë dhe mërzia, e pa mundur është për mu, me jetu me dikën që se du. Me tu me dikën që se du. Edhe vujtja që e ka, edhe jeta me lotë sy, dje që matë miraja, se marë desa pa dashni. Marë desa pa dashni, se dija ka njëmë, si quhet nuk e di, kur nuk dashuron me zemër. Marë desa pa dashni, është fati ti zi, është fati ti zi, është fati. Ati jemi zi, veshëm krejt zi, me mini mjeka të zez. Amo, shon shumë benda mu, që instrumentin labit kur se kuptoj. Vish kjo e ka të veçan të gjysh, adin i dija të bateriat që janë shtu hapo din, amo kjo e ka të gjysh interesant. Simpatike. Spe ka ma pak, fol të unë e mikrofonet, spe ka ma pak. Që? Shko ma t'i bobre? E ka nërë mikseta. Nëse mund shme nalëshu pak baterin, bub një të dhojmë nga këtu. Aaaa! Dhe më thonë ti paske shumë me një venë. Defa. E pilipin defa ta. E kol defin. E kol. A pi nëzë, a ki nevoj me nëzëti kështu? Nëzëti, vetë janë. Nuk e nëzën? Po në rrimë 5 minuta. Nëzët vetë. Pa që kollët shumë, kështu me në trafo. Qka kollët ma shumë? Me në trafo, që me nëzëti. Cilin 4 orë ekipi ty në matë, që për që e rej ma shumë ti? Që shme në dura vetë. Qëtu në djathë? E ki pësu dure me ra, e? Me dyja që tashtë ju bojnë. Pësu dure me ra, pësu atë, ani. Që kjo, këtë je, përshpe, mas ma merë për kes, zë, ti të vera, ta. A ma i një gazel, ish për që? Ush. Me veti. Mirë të këti veni, që po thomë si këta politikë, që i bjenë mas mirë të fyllit. Saksit. I doshër publik e ndëgjut burakun duke këndu, kështu që vazhdojnë me ndëgju Aida Doqin, sepse javlin. O, la javlin. Ata që këndojnë mirë, javlin me ndëgju. Vazhdojnë me ndëgju burakun dhe grupin Thomas, sepse janë të brekullushëm, janë shokton dhe
atmosferën e kallin, përime e kallin. Falim dire shumë. Për një me e kallim. Shka më dokëni të gjushtit njejtë. Kallim për një me. Më dokëni ka pakësit njejtë që. Mësë me mjekë, ra. Mësë këni bërë një sanë mërë. Burak? Bërë një zdi. Mësë këni bërë një sënë? Ushimi. Ha? Ushimi. Dhe gjushtit njejtë lapë, shka kam bërë? Kësh unë asë si idea? Po. Shka këni bërë? Dhe gjush, ha? O, e se të kalëzojnë. Dhe esoj e ti të? Ma për dhema vonja. Kam pest. Lep, që kam mëmë të gjushtit? Jo, që ati u konë në kësë për së më kalëzojnë. Kë ka nejtë ndenë, ma ka me shtu një durë. I ka përcije, hinë të ratë dhe muratë. A ju shkojnë hundë shumë? Këtu të bjekë një bjekë. Jo. Jo, së tash mirjen. Ma fërë shkojshin, a? Mirjen, mirjen që tash. A më po bëha ta? Mirjen. Mod është. A pjo dhejmë kështu? Jo, heq, heq. Lep, ti falë. Jo, perfekt. Mi, ha? Kajt, në rejtë. E dita që kime në angus, në e sërme. Ja, më rëtash, atë dhe në më dokë që si të njejtë. Nuk e humbim këtë atmosferë që e pata me grupin Fama, vazhdojmë me dy mësafirë. Interesant. Eshtë një këngëta që na vjen nga Shqipëria që do të shohëm me se kush është, e presmi me do atrokitje Blerina Braka. Hajde Blerin! Mas na, oj, gos, mas na shkel hartën në Republikës Kosovës, sepse ne kemi pik dëmë. E shkela me dashurim, vetëm, e shkela me dashurim. E danë Kosovën, a? E dunë, vetëm. Cilin pjesë me shumë e danë? Pjesën e një sekundë. Cilin pjesë? Pas nuk i dimë, o dhe, haj, ullu. Cilin pjesë dhe me shumë dhe? Ku jeton ti? Ua, le, ku jetoni, po cila pjesë për që në shumë ti? Ajë, përbëqeti ti me qeti këtu, ha, ku jeti? Une? Që pjesë a keti? Une në lejzhë, mu më bëqen lejzha për shumë. Lejzha të me është. Përse më këtë lejzha erda këtu tani, li e kam në lejzha në ndërë. Nga lejzha jam, si. Vërtega? Po, po. Të që ke imë? Ja, nga puka, vajza. Dhe mua që më kënjevi mëndja, ta dhe... Qiko, qiko da qunin, është nga lezaratni, këshu! Paskaleke, që kam mirë. Paskaleke, pëse këndonë ti mu? Pëse lodhësh? E bëm për hobi. E bëm për hobi. E bëm për hobi, edhe është këndzoni për shta. Ta një valaj është bërë e këndvara jo për hobi, është bërë nga halë. Cila pjesë për qenë Kosovë? Cila pjesë për qenë Kosovë më shumë? Pjesë e Kosovës. Ma ta një mos bëk shumë pjetë është këtanë. Cila pjesë më për qenë? Cila pjesë më? Prishtina. Po? Prizaj. Prizaj. Çka të bëqenë prizaj për shumë? Ma ku diu, mama, më dëdash kështë detaj. Spe që ka falja putër. Po ja putër kësë, spe që ka... Jo, më pëlqenë, në fakt, më pëlqenë se arova të meshë, se hej, kam tre orë që po presë, se kam të ftilo. Më gëtë këtë, më gëtë këtë? Më gëtë dush. Më pëlqenë prizreni, se pëse në gjanë... Më pëlqenë prizreni, se pëse në gjanë me qytetin tim, do më thëmë Beratin. Prizreni bukur është. I ka ato që bapat kështu. A, ato që bapat duke ha i që, një kam një hap. Si ha? Do vizhle, më të gjata, po... Se që keni ca gjere, e dare qaj thoni, e dare se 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 qaj thoni, e dare Nuk e ngrenë ti, më gocë... E, dhe se na hipë... Dhe gjom, dhe gjom, nuk hipë ju në letë, dhe gjom. Nuk e ngrenë ti së gjukë shpije. Së gjukë që e kemi në shpi, pra që e morem në shpi që e kemi. Për naftoni ndo njerë, më shukë, naftoni ndo njerë. Jo, të abim nga shpija, ne? E vërte për e sila. Në pas emisionit. A, mra. Si e do, shtë të holla, po, që e kemi dy loj së gjukë. Eshtë njën gata të hollët dhe... Ma, ati të adhjesa ma bure para, ati këna bërë për shkrymë e dikot bare dhe... Për zotën e... Na, mos në bëj i sekoj se... Për kokën e... Mi thoj pak si janë ofertat. Si ke ofertat? Gratis, gratis. Po si ke ofertat? Vetën Arhan, gratis pra? Po qke Allah di ma... Gratis, për zotën gratis! Unë i ta shok një me sy, pas taj haj, unë i shok gjerat me sy. Ata... Po, bra, gjatin! Gjerina, mi bëma më sa herë dhe? A, sa bukur më prita, ha? Vërtit? Të pelqej? Dite dhe herë thrasin prapë, shpesin njësoj. Ka lëkë shumë asore, i kësë së lëdhe me omë, përri. Ja, ma jo. Sa du të pish, relax, apo energjik? Njërë se diqen për të pjerë, a, shumë që shkjo? A, shpi energjik, e besoj që e ke provuar, ha? A, igë të bënd me krap, a, shumë të tjetërë, a, kë igë të bënd të bënd me energjik? Kë të bënd Tani e kemi radhën për një mësafiri cili është jashtëtokësor. Nuk jeton këtu që sa vitën në Kosovë, ka ardhur e nga së për neve, është një ndër këngëtarët që dikur ka qenë i madhë. Po tani me u hubë dikonë. Eftojmë DJ Cimin. Se shkjeli Kosovën. A, ja. Thua? Kur? A e donë Kosovën Cim? Ma shumë se vetë vetën. Për në me, a? Po. Cilën pjesë ja dënë Kosovës? Krejt. Cilën pjesë, a? Po, krejt.
Po, kisha me do këto burë. E vogël. E vogël. E Shqipni, qëka të përqenë për shambull? Cila pjesë e Shqipnis? Shqipni... Berate, thot goca. Pramnat i kanë të mira. Veni, veni, lejmë, o, cim! Nësë, ej, veni mërë. Më të kanë si drejtë burë, që veni. Se spedi ju në. Veni mërë, ule dorën, atë cim. Ule dorën, zama. Qëka të përqenë në Shqipri, thash? A i të ditë me kohë ki punkti burë. Po, me cimin. Që ka e dëndi halo. O thua? Jo. A, dëmë përshem... Qatë ka rikës du me të po unë, po që tu. Se që të e mretit është. E shtina. E cimit? Po. Ti dhe bek mreti. Po, ta mërë mërë njerë unë, jam që minohet i. I kuj në mreti? Që mi kënu njerë? Në mërë mreti... Pa! Pe kushti po cë mret? Që shpi kushtit? Po, në cim. Po, në mentan, ullë. Po, po, normal. Veq, veqa më në manë, o cim. Po, veq edhe një për ta kalzë një sen. Para se më ullë një shtu për marrë veç të pesjeli. Po, okejte. Mërë gotën. Ja pin gotën, gëtu pak se... Gëzuar gjithë. Ta pin cimin në pil hal, thujem nga Kosovarë. Cimi mërë më misa erdhe. Mërë mama. A në otë shta? Life, life. Në otë. Po se të në gotë pak? Qa lorë në, po. Qa lorë në, po mirë. Ja, mirë je. Po dhe me ikë? Jo, jo, të qërë dhe e gëzuar. A, jo, kështë ullë, misë në da erdhe në Kosovën e juaj që do një kaqë shumë. Misë i gjithë është era e parë që vinë Kosovë. Era e parë që vinë Kosovë? Mas! Do bash mëntë, do bash mëntë, lije. Të i pak se për aqë bëmë ujë. Zakonisht nuk është mimi pytë femënat që fa moshë kam, për përlimet sa vjetë që je? Unë ma. Që vjenë për erdhe parë në Kosovë? Jo, më thash për erdhe parë vjenë një televizion e një emision. A, bravo, më ndovë që për erdhe parë në Kosovë. Jo, jo, se mbaj mëndë e sa ta erë, po në një emision, do më thënë. E njeth këtë qunin të përbalqë. Me thënë drejtër në njofë pak a shumë dhe u prezentuam dhe pak mbraba kujintëve. Në vepër artistike të këti burri, të ka alë në vesh në herë? Në fakt, më nuk e se bëja të loj muzike, po më përqen të dëgjoj. Cimin! Ashtë simpatik qënë. Ashtë tip, tip. Tip. Ashtë tip simpatik, në gjallë emocione kush e shenë po me të plenë të parë, kështu. Tip, që më dilë që ka më zbaj gale? Po thua? Po, lojtë sim, po, se në qështë s'kam... afekcion. Ti gazet me leket ajo të? A ma e kështë të letore për... Ja nismi prej gocës, prej Blerines, Blerina, për të parë në emision në Kosovë. Oh, njërë të gjerë të këtë, hajtë. Do këthesh, do rëdhlorë sonë dhe dhe i kështu. Si duket, si da, të qenë pështipja parë? Dale më latë me ndojmë, ose se jam këshu, një them gjerë të troqë. Të vaj shpafoj, tu jo. Jo, më përqem se lezeqëm. Përni me? E, vende-vende. Vende-vende. Vende-vende lezeqëm, se kejtë zbonë, pra. Bishega, bishega. Qa të përqem më shumë? Si përstipi? Ti që ke lezeqëm, për shumë. Unë jam shfa në leti, i thejmë, a? Si manikin, ka lezeqëm. E kemi atyllë i qënë... Dajnë më qoja, përshumë. E? Që Aida? Më shka këta, më vla, me keke. Po zgjil dhe merë. A bere këtë marë këtë letë, pëse më vla të tre? Ka, ta jam. Edhe Aida. Qa të përqem për këtë një, qëri duket pak ma kështu? Muzikalisht në i mirë. Ti po më gjenë, ma që po më gjenë, si i kemi treq Borak, a i martu vlo? Jo, më së fartë. Me Boraku për kam duhet më gjithë drekdarë, kon vla. Pëlqen Boraku kështu? Lezet që në Boraku. E? Mundet me jek mjekrën, mundet me jek mjekrën, mund të heqë. Ja, ma mjekrën, ishë mjekrën që ke. A, ma këtë qënë se ruan, fare, këtë... Se ruhi që e... Këtë qënë të nuk ruan, fare mjekrën. Po, mund t'ja heki me dëshirë. Po, ti Borak goca, të pëlqen kështu më pa a mund të ngrej është pak? Halë përraj, urime. Cim, unë jam me tomë, ullë mërë. A e njërë me martu këtë gjithë, që në përru më bërë. Ka dalë, qëto, prezentimi. Olim dhere shkëtëm. Ne besojmë që kemë para, besojmë ju. Si duke të goca? Bukur fare. E? Bukur. E më thojmë, më s'kitë. Bukur fare, e më thash. Exagero pak ti. Nuk exagerojë, kështu shumë. Se jemi para kamerave. Në shmenë dhe fare. Bravo, kjo më përqenë. Këllojna me cimin, më falë pak se nuk pëtë anë shkalojë, po duhet të asë pak... Dilë të i citimi, më së shtri. Ka humbur nga karjera. Cim. Fa cila karjera burë? Ku i e cim? Qëtu jam? Këdallë, DJ cimi e reper. Po. Ta sa e reper a DJ, vishë të ospi koma. Po, të në t'i kam më burë. Qështë të në t'i kam cim? Të në t'i Ko kësi qelë së tramës, kështu që i... Tramës, që e kapacitë tramës, une. Ku i ki hitët cimë, ku i ki kongë, pësë pëpunonë, ku i jetësimë? Ku është pëpunonë mërë, ty pëtë dukët. Lejti alo. Nëse unë jam shpetimi... Mësu, shtetë sa, kështu e kemi në Kosovë? Jo, ma përqeu, kjo. Pse? Ku e diti që së pëpunonë, i pëpunonë me të vetën, është regu. Cimi? Cimi ka qenë një ndërkëngëtarat që i ka mbushur mëse shumë ti në kohën kur në s'kam qenë gjallë. Salat. Uaj, bërë vetë në voglu shfarë. Për zotin po, kështu ka qenë? Êshtë 75 vjeqë, po mëse shifë kështu. So?
75. 76 të gjallë. Bravo. Cim, po të pyes tash ti shumë sinqerisht. Po. Ku është DJ Cimi? Çfarë këtu jam? Në Prishtinë. Ku është këtu me punë? Po më intereson. Punë. Përpara më ka ecë o burrën. Me punë. Shumë përpara jam. Si që flan jam si kom faj. Para tjerë po thojë kështu Cima. Shumë më përpara. A je sigurt? 1 milion%. Sa kohë ke bërë Cim të 6 muaj ose që 1 vjet? Sa kohë? Po. Këtu hajde të unë në studio të kallëzoj sa kongën, ma shumë... Ska më nevoj barë dhe kongë bon publike, pse marë studio në? Ma shumë kongë, ko më në se fur Rajaviti që ko bukë. O, ti Cim, kongë ki, po a i shonë kongë në herë tjo vlo? A pe qëtë në tregë? Po vlo. A pe të njën kush? Po mërë i njën qyshë. A po shkëm bromi me kënu në kënë? Kushë në? Po. Ska më vakë tash. Smirna me Sheli Koronane. Shka i bjen Sheli Koronane? Plazma keksa. Plazma keksa o burë. Plazma keksa e në ta. Që kur ti thuj, që kjo është e borë, dhe të bëllaj zjesë për mduket. Së mund është një tja. A je reper, a je këngëtar kështu? Po burë. A je qka je burë? Unë ndash e mlaper, ndash reper, ndash këngëtar. Qka të tja, dhe që është 13. Unë e ka përsej 13. Po po, ishë më së më këshirë. Cimi. Ishë më së më këshirë. O, është jashtë toksor, është të ashtë të dhe. Mirë, Cim, qka më ndamë shumë për të reper atjerë që janë tregu në Kosovës, Shqipëris? Asi një fare. A pas ka repira? Asi një fare, që këta di, asi një fare ata. Qil të repira më në vëtë halëtën? Se për që të repira, Boba Stars, Ethno Android, Golden G, Noizy... E, njefti ata po e si... Getinjo, Muzik, Kapital Tip... Qështë ata repi Noizy? Qëfar repira më në ata? Qëfar repira më ata? Qëre? A për që që thohë? A, pas ke morej shpesh, po shumë. O, pas ke morej shpejt. Kush morej? Ti, Cim, jo në pëtë ti. Unë më rreja? Po. Po, valoj, si qështu t'i shtrylli, e t'i hosi sa mune të Ramazonit. Dhe t'i atjerë? Po, po. Qërë vishë për t'kallë dhe një sanë? Hajde. Për kejtë komë respekt. Po. Vesh për punë, kur rrugën s'ja urshej. Unë e për t'kallë dhe një herë, për herë dytë. T'i shtrylli kejtë qështu t'i hosi sa mune të Ramazonit. Dhe t'i at Qysh dush? Po ti më kom hangër pak ma shnashëshe. Po qatë... Po ndyrë me më hangër ma shumë. O ti, vish pak, ej, ta janë njerës i kam bo miliona klikime edhe kam bo hite. Ku kam bo miliona klikime? Ku në hanë, që të në Kosovë, që shumë? Ku mërë në Kosovë, pa ma zënë Kosovë në 7 mala, po i slonë dhe në kishë i ko 300.000 banor, këtë Evropën, botën ka kopë ndurë. Kush? I slonë da. Me muzika? Me qka dush? Të rehen, si detin që të rehesh aje. Që shmenove ti? Cim, bloti si e ka bonon të ashti, pse lol, Cim? Oj, motra jam, nga mirë. Fol, dal. Nga mirë, se po dhe. Po, po, motra imi. Që keni ju në Kosovë? Po, po, vlo, motra, vlo, që thoni ju mi, që thoni ju mi motër? Po, që për të kallë dhe vishin sen. Po, hajde. A, po është kësë repi kë, motra jam. Po, ti s'ki faj, bravur. Pse, pa s'kam faj. S'ki informacione, për shpetim? Po, s'ka ki me pas nevoj informacione, e hop televizorin, dalin 10 repera. E hop Facebookun 10 repera. Ti kërkun si je? Çfarë do të bëcim? Po shpëtim. Po no. Unë më ka punë me njerëz të mëdhaj. Unë atë kallëzova më herët me plazma keksa po na janë. Ku po bëlan cim ti? Unë më ka punë me shumë njerëz të mëdhaj. Të di çfarë thon. Po leni mos asë se flasim pak me flasim pak me Blerinin. Mos u sjell fort. E kur... Mosë qelë ti së në që ka mu qelë, unë vishë besë. Unë për të kallë gjithë mosë qelë. Unë vishë bëj pytje, ti mosë qelë. Po ti bëj pytje sa dushë, unë përgjishë në gjepë të japë, Allahem. Që menohet ti? Që të s'ki nevoj në gjepë që folë, këtu i kemi publiku, në janë mosa që në shojnë edhe s'ki nevoj për mu. Për mu në që e mesaj. Po burë, publiku s'ka faj. E kush ka faj? Ka faj televizionet kanë faj. Se ka faj televizionet? Qyp se ka faj? Se? Po që mas pori gazetarë s'kini. Se bre? Jo, se kom për juve fjallin. Kjo është, dhe për neve s'ka lidi. Jo, më përgjithsim ka foli. Që për s'ka gazetarë? E qeli një portal, zdin drejt shkerim burë i fort. Kus din drejt shkerim? Gazetarë. Ule më dorën? Një milion gabime. Ule dorën, s'ka më kështë. Dhe komën me dorë, jo veç dorën. Oshtë tip kështu... Apo po shumë pak, lasë pak me bojës, se kemë zapin nga Shqipëria. Jesë më stanin. Blerin, si po duke të kjo repiri vinë legendarë? Po pëlqen, është vetja. Ha? është vetja. I kënaqur me veten, shumë mirë, kjo është e rëndësishme. Kjo është edhe lumtur. Po kjo është më e rëndësishmja, boll që njeriu të jetë mirë me vete, ka arritur gjithçka them unë. Marioni, unë jam shumë transparent. Si duket për tjetrin. Shoj. Unë jam shumë transparent. Jo, po pëlqen. Edhe çka e kam unë këtu ja them. Nuk ngurroj as pak. Ja, ja, hes. Sko, valla i mirë ti. Ai tha këti porzit a xhelozoni. Po. Këti njëon këta. Kon? Kret.
komplet estradën e këtuit. E çfarë janë? Edhe Shqipërisë. E çfarë? Hajt Shqipëri pak dilni më. Çka? Po në Shqipëri. Po njëjtë në burr. Cim. Çka ka në Shqipëri? Çfarë? Çka thamë më? Çka ka në Shqipëri? Çka ka në Shqipëri? Fal bëcim. Po them, për me të kallëzuar në ty. Po tregon dom po të pyes me tregu. Po ka dole bre burr. Po mos u nxeh, mos u nxeh. Mos u nxeh. Mos u nxeh. Ja, pritesh pak. Ja, vetëm një sekond, po. Me të kallëzuar në ty, krejt histori, biografi, me të kallëzuar ty të vijnë, ty të vijnë maksimumi 48 orë unë ty me të fol edhe ti më ngu. Edhe kam të marr gjumi bile. Ai do kuptu çfarë do të thonë aty. Jo, do të spekuloj. Pe 95-s, e deri sa 2017, se si 2070 do kam duket. Po. Po. Unë të du një libër ta shkruj. S'po shkruj, si pra me lexuna? Pa, kam vaktën me shkruj për si bilmeza në libra. Jo, jo, rani jam. Shumë ngarkum, si po thu. Tepër. Po si del piqit tu i dhe që atje mas pari të rrokë nervoz dhe veç me okin dur dhe në najtë? Se për cim, se për përnosh nervoz, lo. Po në osë bosh nervoz. Qysh mëre? Qysh bosh nervoz? Po pse, o cim, po pse mëre? Se mas pari s'ki kvalitet, kur kun s'ko kvalitet. Bane ti kvalitetin. Une e bëj, po kush ma këshyr kvalitetin tem? Kush? Ai që din çka është kualiteti. Si e mendon? Ha? Si e mendoni ju kualitetin? Ësht varet si e shikon ti, si e shikoj unë, si e shikon. Kualiteti. Kualitetin pasaj vlerëson populli, shumica fiton gjithmonë. Bravo. Cili është mendimi im? Cili populli? Populli që kemi ne. Populli i infektuar? Infektuar pa infektuar? Jo, jo, populli e vendos. Tani e. Populli. Jo, ne jemi në të njëjtën. Jo, gabim je. Nuk jam gabim unë. Merin. Takola pak këtu tashmë. Dhe të pëshon pak, Zimi, për jetën tone, karrieren... Po në kur së pëshoj? Kemi po në disa pëshoj. Së pëshoj, pita për se jam unë, një burë një gru kara. E kemi një vajzë të të hajtë. Një burë, po hajtë mo. E kemi një vajzë më këtu, ocim. Prita për respekt për dija, se ka vajtë nga Tirana këtu, më prit. Ka vajtë nga po? Respekt për mësafirin ka Shqipëria, jo, këtu. Ja, respekt, dhëtë një unë të bëjtë. O, tani, po Keni pas bashkëpunimin me disa këngëtarë, po më duket. Me atë sa kemi pa edhe sa kemi shumë me shikuar për karrierën e juaj. Kush është Blerina, ku jeton dhe me çka merret? A Blerina. Në përgjithësi. Bëj një prezantim kështu. Po, të shkurtër. Të shkurtër, okay. Blerina ka studiuar, domethënë për muzikë, ka mbaruar Akademinë e Arteve për kanto, sopran. Çore cim. Rriti. Edhe më pas, pasi është përballur me realitetin, është edhe në muzikën. Shumë bukur. Treg, popullore, komerç. Jam shumë e kënaqur deri tani. Edhe me bashkëpunimet kam qenë shumë okay. E kemi pasur bashkëpunimin më duket me edhe me Shpat Kasabin e keni pasur një këngë më herët? Po, kam pasur me Shpat Kasabin për 4 vjetësh. Shiko, do t'i bëj një ofertë edhe për bashkëpunim. Shiko, Blerina, Blerina. Blerina, nga pamja duket që ka ca vjet pesh me fëmijë ende, mos e shoh. Unë e shoh që është shumë gjë, jo, unë e shoh që shumë i mbushur. Çfarë keni bër? Ëh? Është shumë i mbushur. Kjo është zgrazur. Është shumë i mbushur gjë. Jo, kjo është zgrazur. Mu më duket që është harxhuar ditë ditë. Nuk e di çfarë vështrimi e thotë i zgraz, unë e shoh të mbushur me mëllë. Simin. Ma jep pak atë rrotën sim? As bon. Jo, a? Okej. Blerina. A keni pasur ndonjëherë bashkëpunim me një këngëtar kosovar? Shpati është i Maqedonisë. Po, të Maqedonisë, po. Jo, me të Kosovës jo. Pse për shkak? Nuk e di. S'ka art momentin ndoshta. Mirë, e je këngëtar që këndon live apo vetëm kështu? Jo, live këndon. Live. Kështu kotë kanë bezdim me këndon, po që... Çe bien kë kot me playback. Playback kotë çu edhe. Kotë çu. Po këtu kanë që lansohen domosht playback i dëgjojmë ne. E po tani çfarë bëjmë? Domethënë ju mos këndoni kotë, ne dëgjojmë kotë. Jo, ju i dëgjoni me playback televizion dhe pastaj naftoni ne nëpër ambientin, nëpër koncert dhe ne këndojmë live. E shef? Shka gjithë se ka po shka kon stresin, që këti me rrallë, prit. Antistres. Cim, ma lisa të rrotë pak. Antistres. Cim, antistres, a di pse e mu stres? Se si ka punon? Ja, unë jëmë stresi për që ata se si më ka din. O cim, fal, me the pora li diçka që unë the punoj me këta, me shumë njerëz ma të mëdhaj dhe ju në këtë vend. Me ku punon, cim ti? A që e nga bërë vëllo? A ti ka lëzë njerit vajo? Që ka bënë cimi? Nuk ka faj kjo. A petë për thëmë s'ka faj. Po du t'mi ka lëzë në gjithë shqyshtë, s'ka faj shkreti. Ne e kështu. O cim! Po informata. Që t'jo... Po qërë në më njerë, s'ka po të unë hajgore s'ka. O ti jeshtë të kësorë. Falë. Që ka bënë anë dhe këmë punën? Falë. Nga mjaroni janë. Falë. Ja që shprej shkeni. Së di kam janisë.
kam janë gjithë për rrotë të ku duhë që mbisë të rëgën diçka? Ha? Me kam po punon dhe qka po bancimi? Se na ti po kritikon shumë je, dhe në fakt ti s'po qëtë kongë që me nëzhu publiku. Shpetim. S'po bën kongë, urno. Nga me shpak. Urno. Qeveria jonë. Ulë. Post? Lekin sa të ki nesë se kjo jaron jam. Po s'fa post i bëtë nësim? E kësha ditën e. Po s'po pa ma shumë konspirativ, qa po lypti për qeveris, fal? Qe konspirativ? A se gjysa se morën vesh, pash konspirativ. Po i mbyllën, i konzervu. Qka më dhonë nësim dy qeveria? Pa e kësha morë një post, kry qeveris, atë në Ministri të Kulturës e kom fjallën. Ti të bëdisë këtë bluzë? Po. E që kështë ndryshu të cim? Shumë stane, shpetim. Ti nuk je për këtë cim. E nuk je për këtë. E di që jem për këtë. Unë jem vend gabum, në kod gabume. Dhe shpet kallë dhe drejt. Për momentin, jem negociata me ex-menagjeri në Michael Jacksonit. Që është ex-menagjeri? Ka qenë menagjeri me Michael Jacksonit. Ish menagjeri në? Po. Dieter Wiesner. Cilin kom e pru qëtu. Në emision të una? Edhe në emision të ujnë edhe në Kosovë. E qëka bërë? Shumë shpejt. Ajo është interesum Shui. Me marë talenta për Kosovës. Ni. Një. Po, jo si këtu, si që i marrin, i qesin nara, i të kuptu. Jo është një spektakl, i thojnë spektakl, një më lidhen estrada e Kosovës edhe Shqipnisë, spektakl. Pa spektakl është aj? Aj është aj garër. Ajo është Maria ma e madhe që ka egzistu në herë një histori të artit. Bane ma të mirë të cimë, bane diqka ma të mirë ti. E veç për t'kallë zëj, a i tash vjen këtu. Ho! Edhe kom ju re me nota. Ho! Ho! Po, po. Sot dusht i bën ho, e a kështu. A i kom arë, kom e marë talenta. Që ki pa këtë leksionit? Po. Menagjeri tina, ish menagjeri. Kom e marë talenta. Po. Edhe kom i qu drejt në tepit të kush atje në Los Angeles, ju në tepit zi këtu. Atje me qu? Po. Në Hollywood e ki fjallin? Po, po. Mos. Ja mos, po ki me po. Ti ki kontakt me to, ti? Une vet kom direkt kontakt me to. A dënë ty aj? Se zakonisht tojnë në dënë shefi, adin këta... Aja do grune vet? Po, të mëne, ko respekt për ty. Aja ko respekt për mu, se ko interesin e vet? Për ti e? Po, e, normal. E ko interesin e vet? Për shta i e malëcim? Aja ko përçindin e vet, une kom përçindin të ama për Kosovë dhe për Shqipni, e ta është kutja me Armenia, publikisht për jo thëmë, që duen dhe të lejmruon të ti, e vinë të one, sa problem? Ja, të në s'kojnë e vojtë direkt të ti? Ja, të unë ja. Se? Ja, mujnë ty me të lejmru, vinë të one. Dhe me kone pishpirik, adin hajtë të kjo, adin? Ja. Ti ki mu kone ndërlesë se jemi. Qështë për ndërlesë ju të one? A këta kune e Michael Jacksoni, mëse e penjefë që këtë menagjerin e tina? Në 2002-ën. Qka? Jem taku. Me kalmën? Me Michaelin. E këta kune Michael Jacksonin? Po. Edhe më ka vejt ko shpetimi. Me atë kukullën që është në Hollywood, kështu që është boja kukullak kështu? Edhe më ka pyjt ko shpetimi. E këta ku për me apo për najgarë tash? Po, dhe. E këta ku? Po. Michael Jacksonin? Po, po. Gëzua, mista erdhe. Tia, këta ku në hema këtë kësori? Unë shushu që erdhe unë, bëni qik mua betë më shumë. A këta ku me hema këtë kësori? Motrën e Majkë të ka takuja. Valaj, në ndër e kam taku, valaj. Majkë të kësori? E kam taku. Po dhe simi që nuk ka vlera në muzikë. A ka vlera Kosovë dhe Shqipëria muzikë? Unë mendoj që ka vlera. Ti mendoj që shtu? Po, unë mendoj që ka vlera, normal. Ti mendoj që shtu? Po dhe, shumë pak ko. Pak më parte që do vidë marrë gjithë talentet tona i eksi menagjeri që ishte. A, të lukut na. Në në pas kini talentet. Jo, talenta po. A, po si, talenta po. Në përgjithësi, vlera nuk ko. Po, ja. Motra jeme se s'pëmën me mërinë. Në gjemë motra jeme. Kushe si zoti, sot e ci parë. Motra jeme dhe gjemë se s'pëmën me mërinë. Po, t'eshtë pjohë. Se s'pëmën me mërinë. Se zonë t'a pranojmë realitetin, a? A, ke dëshirën ti me dole në tregun ndërkomtar? Ta bëjnë i pyqin ti. Me blinë, përshamë në gjizë. Ja, bënë shumë transparente, mësëm tuj, po për të kalëzë. Jo, dëshira. Ti transparente se ka me nduar në njerë, ose ka me nduar. Okej, hajde. Ja e knashur, më me kajsa... Je e knashur, adim se... Më përqet eci me hapat, më të nga dalte dhe hapat. Më falë, vetëm, adim se je e knashur.
sepse ti e din që nuk e ki vendin në tregun ndërkombëtar. Çfarë ti problemi? Është shumë jashtë ti që mendoj kështu. Çfarë kimë vajzë? Jo, mos ka lidhje kjo. Jo, ka lidhje, më shqiu, bëni më. Bëni më pak më transparente. Lena, prej këtu ku je, më na këndo pak live. Mos u shqetëso, pritimi se është po. Mos e rrani më rrinjë. Shumë për rrani njerëz më kështu po. Dale mos ta shikoj vajzën mikrofonin. Po na më kulturoj pse jet burr 50 vjet. Po s'kam kulturën se sa më pas vjet atë punë. Gëzimet në jetë për mua ishën të rrava dhe frëmtimet tua dhe të përrava koa ku t'kaloj dhe dimja më treti zemra se pranoj realiteti Shëhu Krejt, krejt i kam dit Po vetëm kam eshtu Kam eshtu Dhe kam shpresua Se veti një ti O kesh ndryshua Ash dy syt në ba Dy syt në ba Shurue, pas të sytë në va, të sytë në va A e ti sa të kam të ruë A me ndove va, se jam e marë Dhe u kam qënë, dhe të shurue Me njëri unë e gëvue Lejna, bravo! Këzë dëmë bukur goca! Për gëzaj, për këtë zotë mirë. Cim? Bukër, bukër. Bukër, për në... Këtë vesë si profesionist, të ashtë unë si lajkë në këtë punë në zdi, unë me ka bu, po ti e... Jo, unë po të regoj edhe vetë, shumë ferë për bona, bukër, po këngëndon, për trek në ndërkomtuar nuk është. Jo, a? Okej, okej, a se këtë një tjetër. Ani, mjafton për këto, a? Të këndon, të bëj një për trek në ndërkomtar. A, bërje, Well, there is something going down Like the storm in the sky I'm gonna be playing a behavior I cannot trust someone who lied to me So, don't go, you gotta believe I said Salome Kaj Më mirë pritë vetëm atë pjesa që mbaron ajo dhe mos të vazhdoj. Ti je artist, bono djol tamam kështu. Po. Ti respekton vajzat. E kemi sa fikë Shqipëria. Shumë. Sidomos kanë kundër, sidomos kanë respekt. Goma nuk e vdes. Vesh fal. Sidomos kanë aktem. Po. Hajde ta shohim aty. Çka bën vegjecimi? Ka syze të bardha. Po çeva. Po syze mia ku janë? Se kanë pesë. Është bukur, a? I like. Ai më gati DJ? Bravo, shkojmë. DJ Cimi. A ki kongën vet apo? A ki publiku ki kongën hala? Herë një herë këmë publiku me një varë vendi, s'pë du me bërë reklam, ta është këtu, hera dytë është. Halo klipi se këmë bu, edhe këmë bu. A shkojmë bro? Po, me një herë. Hajde, cim, ti din që ka i bërë në vendi këtu. Shenzhen, dikush e kërkon, e kërkon. Ka veti, baby, unë ma mirë po të thonë. Krejt jam tu, pse e komplikon. Veç me
më të më thujti Tani qës të tonë Kafe Kafe luj me tonë Me pa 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 kafe Kafe mas të qonë Që ti kime në zonë Po me lujt me to Jo nuk o me pëllonë Krejkjon tu Se e komplikonë Veç më sëm dujti Tani qës pëtonë Kafe Që kjo për trek në dëgëmtara? Që kjo për trek në dëgëmtara? Rrëp del me në gjestë rejhi. Edhe pse je më i madhë. Urime, urime dhe suksese. Ti maj, ko të mjeku vëllohë ma shpejt, tash ma frikë? A të e në orëtë. Mjekët. Au, Blerin? Si të do kjo i qmendurin të iza i ymi? Për mua kjo është vetë për në Hollywood një, s'ka punktu një. Hollywood një është për to, jo ki për në Hollywood. Jo, jo, kjo është për Hollywoodi, është për te, ka nevoj për njeri tjetë në Hollywoodi dhe timi. Drago pak tim, s'ki nevoj u ka që ofër, bravo, i e di ori kur të ru, shumë bukur. Po, a i do këtë tash, së më bëngë a i dhe. E është një farë në ndërprejesi aty. E, po. Së të do kë jashtë të kësori? Më përqeo, më përqeo. Më rime. Dhe zjo, më kur zjo. Jo, më zjo, më rime. Zjo, më s'fak për historike. Unë mendoj për këtë qënë. Tani, unë s'ma rrëshë ato... Po ka qenë profesionist, e? Qa rrotë të bëtë fjallë kjo? Rrotë koha, koha, koha. A, oke. Nuk ka qenë të jetë i shkathë, po nuk e di pëse ka ngezë diko. Ka ngezë diko në qënë. Ose kuptoj pëse po kërkon të demoralizohë, sepse e shumë mirë me vetën e vetë. Po du me qenë, me folë, po du me folë kjo, po du me që kontraktu pak prej, se është i kontraktu në tash. Êshtë pas performancës ndihë gjithmonë kështu, që plasi pak sa të marri vetën si tua. Mirë, Lerina. Mira? Shishirë zë. Cimi, si... Po leo për te, së në shmenë, mo. Vej gjirën dhe një publicitet. Së në bishëka. Dhe që... E keme në të gari e shumë. Një vajzë e pamartuar nga Shqipëria. E keme në të gari, unë këtë vishë, uff. Një vajzë e pamartuar. Një vajzë e pamartuar, ja, rota. Ajo e ka shkel, pra të rotë. Pra të rotë, te po të djallën. Dherina, me shpa shpimi kështë bërë një duet me Cimi? Me qa, se kuptova me... Cire kështë me qenë kosto ja një bashkëpunimi t'juj? Ne i bim pa lek live do vore. Pa lek? Pa guj me lek me. Me cimin? Po. Bravo. Blerina, këthejme pak të jeta juaj e përdeqme. Qka ban, Blerina? Po me lerë njërë të flasë njërë të amarë si duhet. Hajde me motër, se kemi në shakopa. Këtoni në emisionim, shumë flisë një se flasim ne. Pritë, dhe. Kuri kesh pipe mu sa bukur, bërra gjitha të rrugë në Kosovë, zi thash. Hajde, si e mira një bapë, Shqipëllim, dhe që sot tu. Në thuaj, bro. Mirë, pikë së pari, të doja të beja një dykë shumë. Në derime të vogla, pe kom fiksim, që t'je me qetë pasaj sarve, për zotë mikin gjithmonë. Ni. Mikin. Nëjse, jashtë umorit. Mi që shëra parë që ndodhem sonde këtu.
Faleminderit. Për të do doja të falenderoja dhe të përshëndesja producentin e madh që keni ju këtu në Kosovë, në fushën e modës të filmit, Dashnoj Aslani, i cili bëri të mundur ardhjen time sonte këtu. Dashnoj. E thyta këtë. Faleminderit. Faleminderit. Dhe tani mund të vazhdojmë shumë lirshëm të bisedojmë. Jam e gatshme për të çfarë të duash. Problemin e përshëndetjes. Po. Mirë, tregon. Është e rëndësishme. Tregon jetën tuaj të përditshme dhe të profesionale. E përditshme. Po. E përditshme ime gjithmonë është lidhur më në profesionale, se përditë jemi në korrent me punët me gjërat. Jo, kam pas punuar në opera, po bëj periudhë që jam shkëputur për arsye të angazhimeve që kam lëvizur jashtë në Amerikë. Se kemi pa ku në festivale. Festivale, unë kam qënë këngë magjike, po ndosha ka vite që s'kam marrë pjesë, e festivali madhë para 3 vjetëve. Kam marrë pjesë, më nuk e di sa vjen lajmi deri këtu. Në cilën vit vjen, sepse pasa ju, nuk e di, e përqiet me shumë fanatizëm. Në fakt, nuk ka fajnë një për të timi, këtu duen gjera vetëm, po bërë në i budali këtu, se po knove ta mam, s'gjë njeri këtu. Tu s'ka. Ku? Tu duhet bësh në një këshu, në i dekolte këshu në janë, që gjatë era pa dashtë. Kosovë të apo në përgjithësi? Kosovë në Shqipëri një soja. Se po thu që... Po të kosovë të jeni si më trendi ju, si kur kërkoni më shumë gjera këshu, ku di unë, më duket mua, ndo shë e kam gabim, se di. Blerina, pëse së merë pjesë festivale? Se? Më ndonë që nuk shkuat me merit, po... Jo, jo, unë kam marë pjesë në festivale, por të periud kam menduar se është më mirë që të bëj klipe, dhe pasaj të ju në festivale, të jem më kompletuar. Mirë, ti me se këndon live dhe këndon bukur, për gëzoj. A i aktive në përdasmat shqiptare, sepse të në jenë shumë teksume? Jam aktive, jam. Vërtet? Kam filluar, po jam shumë aktive. Në Shqipëri, me shumë sigurisht. Në Shqipëri, sigurisht. Maqedoni, bënë shumë dasmat shqiptare të mirë. Nuk i di, në Maqedoni jo, Kosovë jo. Mirë, atëherë ne i themi atyre që dëshirojnë të kenë vajzën në dasmën e juaj, mund të gjenë adajse, sigurisht. Urda? Adajse mund të gjenë. Mund të gjenë Grina Braka në rritë sociale e gjënë. Aty i e shumë aktive, rritë sociale. Jam, jo aj shumë, fakt duhet jem më shumë, po do bëhem më shumë, nuk jam shumë e lidhur me rrjetet sociale, po duhet. Pse duhet? Duhet me qenë gjithmonë në kontakt, se kështu po funksionon tani. Dalim prap të komercializmi, për komercializmi. Kështu po funksionon tani. Po, sigurisht. Duhet me u bë pjesë. Keni punu në operë? Në operën? Po, në opera kam qenë për një periudhë, kam shkëputur. Pse ke shkëputur? Samo, sepse jam shkëputur për sepse puna në operë është një punë me vlerë. Mendoj që është një punë me vlerë dhe unë prap nuk është se jam e shkëputur. Jam e shkëputur për momentin, për kohë si ishte, se sigurisht do rikthehem përsëri aty. Po për shkak të angazhimit dhe mendoj që duhet të merrem pak më shumë me këtë pjesën e muzikës së lehtë, muzikës moderne. Mirë, presim në album për të, sepse zakonisht tani me kohën e punë kanë humbur albumet. Po, funksionoj tani, me të drejtë unë tani mbarova xhirimet e një klipi para dy ditëve, kam i bashkëpunim me këngëtarin Shkodran Ervin Bushati. Është një duet. Është i bukur, mos më shaj, ja. Mos më shaj. E di, di. Është i bukur. Besoj për një javë 10 ditë do dalin në treg. Shumë bukur. Çfarë kemi në plan për verën 2017? Për verën, kemi koncerte, lëvizje, angazhime, del klipi i ri. Për 10 ditë. Pastaj më mbrapa mendoj që do marr pjesë kënga magjike. Në shtator fillon kënga magjike festivali jon. Do kthehesh prapë në festival? Po, do kthehem. Shumë bukur. Mirë, po bashkëpunimet. A do të ketë këtë verë? Këtë verë ja bashkëpunim me Ervin Bushatin kam tani. Përveç Ervinit. Po dalë burë se para 3 muaj dhe bërë. Po bëm planet për verën. 3 muaj pushim, këngë magjike. Po bëm planet pra. Jo, planet bëhen, në fakt, po nuk duhet thënë të para që ti kemi të qarta vetë. Se kemi të qarta vetë si me i thënë ato. Se ke të qarta ende vetë. Po, planet. To që i thash i kam, po tjerat nuk e di. Në të ardhë nuk dihet. Mirë, Rina, a duhet me thonë ti diçka sonde që unë së të kam pyrë dhe ti e ndjen obligim? Duhet me thonë unë në i gjemë. Do doja t'i thoja gjithë popullit të modra dhe vlezër në Kosovar, na dëgjoni dhe nga Shqipëria, mama. Dëgjoni më pse thon pse mendon kështu? Ju vetëm veten tuaj, ua, vetëm ju keni këtë trenin në sjemin. Pse mendon kështu? Jo, jo, kështu jeni për zot. Edhe diçan vjen i nat, më fali, nat do kuptimin mirë fjalës, se edhe ne ju pëlqim juve. Kështu bukur. A mendon se këndohet më mirë në Kosovë? Jo, jo, keni style, keni style. A mendon se këndohet më mirë? Ju ndihmon dialekti, ju ndihmon e folura. Në të kënduar? Po. Po keni dhe zëra të mirë, keni. Për shumë të cilin nga zërat ka qenë dy në Kosovë? Duhet të pëmë zërat, okej, ja, po e vrasë. A dhe Gjebreja? Arditi është shpirt, nuk ka lidhje fare Arditi. Po jo, keni zëra, gjithë këngëtar të rinjë shkandal, kanë zëra shumë. Për shumë, ne? Këngëtar, kush po vjen tani, Linda Limi, Plaga Krelani, që janë këngëtare që më një shuaj këngëtare. Ta manë këngëtare. Pasaj komerë, këngëtare tregu keni. Sigurisht. Dafinën. Apo jo këndoni bukur, pse mendon ashtu? Ne edhe ju në dëgjojmë festivalet i kemi përsi në ndërvite. Nuk në dëgjoni, jo kam vërejke, nuk në dëgjoni. Pse mendon kështu? Në dëgjoni edhe neve.
Se me ndonë kështu. Ose gjoni ato 3-4 ashtu. Po shkon. E keni gjithmonë me xheshi. Keni në YouTube? E keni me xheshi, po nuk është xheshi, nuk qiu. Po e ke shumë lehtë me gocë. Po në YouTube dhe e ke aty atë targetin ku ndëgjohesh dhe ku shikohesh më shumë. Besoj që Kosova është e dyta në rendisën e juaj, për shembull. Po bie fjala. Po ja, nuk e di, un kam Kosova pastaj. Kam gati 4-5 vjet që jam treg në sensin që kam bërë shumë këngë dhe shoh që këtu nuk është dëgjohen shumë. Do të thashë nuk janë shumë. Ndoshta mendon që ju s'keni depërtuar halon tekun e Kosovës personalisht sepse një pjesë e madhe artistëve janë shumë prezente në Kosovë. Kush janë? Sinan Hoxha. Sinan Hoxha. Po Sinan Hoxha ka qenë që kam qenë. E po është ende. Elvana Gjata për shembull. Gjata kur e ka filluar Sinan Hoxha dhe shumë të tjerë ka qenë shumë më lehtë atëre. Tani që kemi filluar ne tani është e vështirë. Pse më vështirë? Tani është shumë më lehtë sepse kemi rrjete sociale, YouTube e bënë vetën. Jo, tani është një lëmsh i madh aty që konkurrenca mëdhe. Është më vështirë, po. A ka konkurrencë të madhe shumë? Tani që ai arritje nëse arrit diçka, jo ata që kanë qenë atëre, më fal, pa ja ashtu domethën. Atëre ka qenë më lehtë domethën. Po. Unë mendoj të tash është shumë më lehtë, sepse mundësia për të bërtë më shumë më lehtë. Jo, beso. Pse më? Ja, e ke shumë gabim. Po. Shumë e vështirë. Po, më ndoma pse e kam gabim. Unë mendoj që është shumë më lehtë se ka shumë mundësi. Po, shumë këngëtar imitojnë njëri tjetrin nga luku, nga stili, stili këngëve. Edhe ti nuk e dallon dot kjo është Blerina, është Adelina, kot emër koti apo është kjo jam bësi lëmsh, domethënë, nga luku, nga stili këngëve, nga. A ki operacione plastike? Jo, nuk kam asnjë gjë. Asnjë gjë. Asnjë gjë nuk kam. Fare. As veshin? E ke i vesh bukur. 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 Leila, faleminderit që ke ardhur sonte. Nga Shqipëria na ke ndërruar sinqerisht. Je këngëtar mirë. Vërtet është kënaqësi jam dhe tani më. Faleminderit. U futën Kosovë tash. Veç fillove me po, me këtë. Po ku fusni ju mamë, jo, më nuk fusni ju e di unë se pishë. Ne mos fusim ta fusim, njënën e bojmë. Po tash, po na zmend, na zmend, njënën e bojmë. Okej, u asmesh. Mi faleminderit, ju dua shumë të gjithëve. Të bëj kështu ato adetet që bëjmë neve. Ju dua shumë të mirë. Mirë. A mund të sofrim duke kënduar një këngë të juaj? Prap mo. A kanë ngën prapë? Po, nga ato me kështu skëndoj, nga ato që janë me kurdisi e kanë bëzi live dua, më shumë se dua. Vjenin në transmetim atë. Bravo. Që ta kap na dëgjojnë gjithë këtu, sepse kanë dëgjuar këngën time më të re, Çau. Çau. Publiki dashur. E kemi nga klipi, e marrim pjesa klipi, mos dalun të bëj kot kështu. Publiki dashur, dëgjojeni Çau. Se ona jemi do tosh me uqu, këngën e Blerinës. Që sonë dhe nga ka orën nga Shqipëria nga ka ndëru, është një këngëtare mirë cila thotë që ka punuar për vite në operën shqiptare. Pa. E thash bukur? E the, mamë me klasë mos ka. Falendej shumë. Cimi, për fund, sepse do të mbyllë Boraku me një këngë live, bëjë në gati Borak dhe fama, për fund. A je knaqër me talentat shqiptarë, Cim? Që ka shpërthyr tregun ndërkombëtar që ti gjithmonë po thull tregun ndërkombëtar, tregun ndërkombëtar, tregun ndërkombëtar. Jo, më kënaqem me një tash me një lule sjell pranvera. Duan shumë lule për me sjell pranvera. Okej. Për shembull, cili është arritja më e madhe e artistëve shqiptarë në tregun ndërkombëtar? Se e ki tash, për shembull, Rita Oren e ki, Dua Lipën e ki dhe Bebe Regja. Bebe Regja në Shpëtim Desku. Shpëtim Desku, po, faktikisht e ornoni. Po, me cilën jeti më kështu më që të banë të rashpi dhe hau, kjo bravo për shambull. Po për momentin e ki rritën edhe duon. Këto dyat e ki. Mirë dhe shumë, kisht... shëqyr që i kemi, lutë me... Shëqyr që i kemi, faktikisht, ato e në ambasadore tonat. Bravo, a ki kontaktet me këtu që ishë përthejnë të rikon të komtarë, me qenë se pe fillimit ja ke njësë... Ma së shërë, pak se me rritën këmë, po s'ka lidhje. Ki kontakt me këta urena? Po. A e të e fut pa lidhje për një? Ja, shumë ka e fut i pa lidhje, po njifna me ta, me babën e Rites, me Besnikun, me Verën e... Njifna me ta, ta në Angliti i Prishtinë. Shumë maherët, po s'ko lidhe e punë. Po që të problemi që në fillim të abona që s'kena informacione dhe s'keni informacioni, po jo s'keni e fajsë, unë e komunia gjithmonë... Të se kuptoj me një ofritën, që do më thënë? Me një ofritë a orë, me një ofritë rritë orës. Që të ka punu me rritën? Që do më thënë kjo, do më thënë? Të se kam kuptuar asë njënë, që rritë është kjo me një ofata? Që që Ka të ndihmon ty. Që e njoh, po e njoh unë atë. Ç'e pastaj? Po jo më ti s'ta boni pyetjen kur kusht para punë, para punës më zeti. Mirë. Më pëlqen. Po ti ashtu. Më pëlqen. Ishte me kuj. Ishte shumë e bukur kjo falë. Mirë. Rita e po mri, mrijeni u Shqipnis, çato si Rita u. Ti s'ka si Rita. Stop. Unë do të vit, më pëlqen ashtu. E o ti, o ti bukurosh. Nuk ka këtu si pliko so, jemi shqiptar. Kajt, mas ma pa si pliko so. Në mes, më që e të Mirë, kështë një të rëndë ti? A pja fut palidhe, për një ma për tësë. Pja fut i palidhe, për të kazë dhe që... Një bobën, për një bobën? E një ma për pora, shpëtim, kërën kënë këtu ata, a e ka pas 2 vjetë, kërën shkuën e kom shetit për dorë, vë burë. Ka në kështë një për dorës? E rritën. Rita urëna? Po, se unë e kom pas... Ti për dorë kështë dita? Që që kjo e roni, që që kjo shtu?
Besniku ne kom pas shok shumë të mirë këna najtë për para. Besniku, baba elites. Dhe ti përdojnë elitin e kështë ditë në përpeshtin? Përpeshtin jo, pa. Kërë kam pas shumë banesim, shku ku marë, kom shetë, kom qutë, për Besniku, kërë ka lypë, nashta Besniku, dhe shkarë ka rru, po ja kujtaj. Dhe me thonë, ty kërë shëtit me lytë me jetin, kështu ke lytë? Pa. Bëva ki edhe qishën më ka bo qëtë. Se më bëllgje. Nuk kuptova që ka bo? Më falë, qështë e? Fush, Besniku a Rita. Që ta është ma ki përzi. Rita, Rita. Rita, ora, e kështë ditë? Ajo kone e vogër, shpite, ma e ka pas 2 vjetë. Më bëva ki edhe ma, qatë të dikon u konë? Ti e kështë ditë dhe... Kërë në shkuë në Anglija ta. Po? Ai do, s'ka kom shëtit, po më shkuaj aku marr, ma ka bosim, ma shkon ma marr, shikën më shkuaj aku marr dhe e kompru. Unë atëre atëre u konë vogël, edhe tash kur u shpëngur ata në Angli kur kanë dal. Në momentin kur u ndal, kur ka shpërthy në skenën ndërkombëtare, ajo. Po. Atë një të rita ora, cim? Am një, se një, nuk e di am një. Vëq me thosht të në prajën tonën... Po. Cësht! Cësht! Cimi! Po, më smë qëtë? Me të thonë normal, ty e ofendoj inteligencën e trunit. A jenë normal, por nuk e normal, të rëkëm drejt? Unë jem shumë normal. Por, zotin? Po, edhe mi normal e bile. Edhe shumë thjeshtë më ka e dinë që nga bule. A do më kësiu edhe njerë ku ju konë digjecimi këtë njerë? Po, kismet. Kur? Dite në mërë kur. Kur? Shtash, jako më një shumë kërinë. Kur mërë dite në mërë kur? Kur e cim, kur? Kur të më këthyn s'kjen që që i kom të njëherë? Shumë shpet. Se të leza, shpullë bilë dhe ishë. Shumë shpet, që të verë. Shumë, plet, kur? Plet që soj verë. Po. Po dan një kohë, kamën, në një hitë, edhe tash të këshim që ka buat. E presim rikëthimin e fuqishëm digjecimit që kur në kohët e kaluara që ka qenë. Sepse, thojnë, unë e s'kam një, po thojnë që neja që i ka bot cimi, mohen men. Shumë vërtet. Shumë e vërtet. Edhe një që mëftohet me dimi. Jo, shumë është e vërtet. Une edhe për fund diçka deshta me cek për... Mos më gatë smot lute. Ja, se imi shumë. Absolutisht. E ka pos një pjesë për shakot, absolutisht. Ama është i mirë. Absolutisht. Une përflas vlerësimin reciprok, edhe t'juin edhe tonin. Qa ke që gjo? Me të vërtet, në Shqipni... Ka vlera, bojnë spektakle. Ka diti. Nësë s'ka. Ka me peshi. Së vërtet. Është problemi këtë tjetër kone me hi, fa e ta është svimi hi. E hisi pëse, se nuk delot, ma mirë. Ajde këpru. Të doshë publik ishim me Blerina Braka, një këngëtare mrekullueshme që na ka nga Shqipëria që ne falenderojmë gëzuar. Gëzuar. Ishim me jashtoksorin që ka hum nga ky planet dhe gjejtësimi që u këthy tash. U këthy. Edhe njëherë, ishim me Aida Doqin dhe me Borakun dhe famën që ne këtë emision të kësa javë po përmbyllim me një këngë të kënduar nga Boraku dhe të përcjellur nga shoqëria apo grupi i tij Boraku Fama. Po mikrofonin patjetër. Nëse ka mundësi mikrofonin. Ndalohet telefonin në studio. Publiki dashur, faleminderit që ishit me ne deri në këtë orë të vona. Vazhdoni me na shiku sepse edhe ne ju shikojmë juve. Prej gurve ti, prej gurve ti, të në tarë shoshnia. Për pushime, pas kanarë të shpia. Nuk durohet, në gurbet mërzia. Larg vatanit, larg Kosovës, po kalon e linja. Larg vatanit, larg Kosovës, po kalon e linja. Hajde shoko gurbegji, këtu s'ka lote s'ka mërzi. Am tregoni shok të mi, ku ka ma mirë se në shpi. Hajde shoko gurbegji, këtu s'ka lote s'ka mërzi. Am tregoni shok të mi, ku ka ma mirë se në shpi. Hajde stroshe! Kushe bani, kushe bani, gurbetin më i fali.
kurveci në zota ngani. Hajde shoko kurveci, këtu s'ka lote s'ka mërzi, am tregoni shok të mi, ku ka ma mirë se në shpi. Hajde shoko kurveci, këtu s'ka lote s'ka mërzi, am tregoni shok të mi, ku ka ma mirë se në shpi. Bashku, qohu, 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 dashuri sot i këmë.